përveç fjalëve të bukura ndërtim të Kosovës dhe së dyti të bëj atë që ka në dorë. Dhe opozita ka në dorë jo thjesht të tregoj me gisht plagën, të vërë para përgjegjësin, para përgjegjësis shkaktarën e kësaj plage, por edhe të kërkoj hapa aktiv për të paktën mos thellimin e kësaj plage apo shërimin e saj apo plagëve tjera. Ndaj ditën e hënë, Partia Demokratike do të depozitoj në Kuvendin e Shqipërisë një amendament të mega buxhetit që u kalua për 4 minuta, për 7 miliardë eurosh, me afro 1.3 miliardë euro shpenzime kapitale, nga i cili do të kërkoj ndarjen, rialokimin e 50 milion eurove, 5 miliardë lek të reja, ndim ushtarake për Republikën e Kosovës. Natyrisht, presim që të paktën për këtë interes esencial sigurisë tonë kombëtare, sigurisë kombëtare të Republikës Kosovës dhe të qëndrimit në krah, me mjete modeste do të thoja në krahasi me investimet që po bëjnë aleatët tanë, presi kjo mos të bjerë në nivelin e debatit, nivelin e mjerushëm të debatit politik ku e kanë futur aktualisht protagonistët e teatrit përditshëm. Që kjo mos të mbetet në kuadrin e propozimeve, do të marrë formë ligjore, ekspertët ekonomik të Partisë Demokratike kanë hartuar një amendament të plot në përputhje me informacionin e disponushëm mbi buxhetin e vitit 2024, dhe është plotësisht e mundshme, plotësisht e arsyeshme, pa cënuar asnjë interes tjetër, që ky amendament të adoptohet nga Kuvendi i Shqipërisë me vot unanime, do të thoja, dhe Shqipëria të vendosë një rregull për cilin kam bindje se do të jetë i përvitshëm të kontributit me ndihmë ushtarake Republikës së Kosovës. Si fillim, ky amendament që do të depozitohet ditën e hënë do të kërkoj alokimin e 50 milion eurove, 5 miliard lek të reja nga buxheti prej 7 miliard eurosh si ndihmë ushtarake për Republikën e Kosovës. Natyrisht, do kemi mundësinë ta diskutojmë detaje, kur them ndihmë ushtarake nuk kam parasysh pajisjet vjetra të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe as koston e trajnimit në Akademinë e Forcave të Armatosura, kam parasysh financa në dispozicion të autoriteteve të Kosovës që do t'i përdorin në diskrecionin e tyre, sigurisht në bashkëpunim me aleatët e tjerë strategjik, për të përforcuar kapacitetet e tyre mbrojtëse. Me këtë hap, Republika Shqipërisë tregon radhë parë, do të tregon të radhë parë, një vedije të re sa i takon kursit zhvillimeve në Ballkan, e kërcënimit që ato përbëjnë për paqen dhe sigurinë, do të demonstronte një kujdes proporcional financiar për interesat e sigurisë tonë kombëtare, që janë të pasgjithshme nga interesat e sigurisë kombëtare të Republikës Kosovës. Sikundër, do të niste një rrugëtim, si që kemi premtuar, si që kam premtuar vetë, kur kemi firmosur, kam nënshkruar protokollin e aderimit Shqipërisë NATO në korrik të vitit 2008, për të mos qenë thjesht konsumues sigurisë, por edhe prodhues dhe eksportues sigurisë, duke nisur nga siguria rajonale. Bëhemi hapur sigurisht për të gjitha palët, duke konsideruar këtë një propozim që ngrihet mbi politikën e vajtueshme të ditës, diçka që prek interesin tonë kombëtar, sigurinë tonë kombëtare, për bashkëpunim me të gjithë faktorët politik. Por një gjë është e qartë, këto janë para të taksapaguzëve shqiptar, të cilat qeveria planifikon t'i marrë me mënyra dhe forma të ndryshme t'i destinojë sipas asaj që ka paraqitur në
mega buxhetin e 2024-s, pa debat, për shkak teatrit të dhjetorit, po janë parat taksa paguzve shqiptar. Shë interesi taksa paguzve shqiptar, shë interesi shqiptar, që një pjesë, do thoja, fare vogël, e këtyre shpenzimeve t'i dedikohen sigurisë kombëtare të Republikës Shqipërisë, sigurisë kombëtare të Republikës Kosovës. Ndaj pres asgjë më pak se sa seriozitet dhe përkushtim rrat parë nga qeveria, dhe nga i pari qeverisë dhe së dyti nga faktorët e tjerë, sepse patriotizëm nuk do të thotë thjesht të këndosh himnin apo të bësh shaka me ata që këndojnë himnin. As të bënsosh e të këndosh një këngë emocionuese siç është kënga e Adem Jasharit në stadium, patriotizëm do të thotë ti jesh i gatshëm të kontribosh në mbrojtjen kombëtare dhe në mbrojtjen e Kosovës. Apo, si thonë amerikanët, to put your money where your mouth is. Do të thotë fjalë për fjalë, të vendosësh parat aty ku ke gojën. Flet kaq shumë për interesin kombëtar, duhet bësh diçka për interesin kombëtar. Kjo është çështja e parë. Amendamenti do të paraqitet zyrtarisht ditën e hënë në Kuvendin e Shqipërisë nga Partia Demokratike. Rialokim i 50 milion eurove në zërin kontribut për ndim ushtarake në Republikës së Kosovës. Çështja e dytë, para se të kalojmë tek çështja e ditës, që është reforma zgjedhore, është tentativa e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste në shkollën më të keqe të parazve tyre rumun për t'i prerë krahët spakut dhe reformës ndrejtësi. Tani që reforma ndrejtësi po fillon t'jap rezultat, tani që spaku po fillon të godas pa ndëshkushmërinë historike të korrupsionit të kësaj qeverie, qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje, siç e thash, është provuar dikur në Rumani, kur ishte njëti proces, për të kontroluar dhe goditur spakun dhe reformën drejtësi përmes një komisioni të ashtuquajtur të drejtave të njerëzit që shkelen nga institucionet e drejtësisë. Natyrisht do të doja që ky informacion të jetë i gabuar, mirëpres dhe duat përgënjështrohem të informacion, por nëse ky informacion nuk është i gabuar, nëse një çështje e tillë është diskutuar hiç më vonë se këtë javë në nivelet e larta të politikëbërësve socialist, atëherë dua t'i siguroj ata, spari publikun shqiptar, dhe s'dytin dhe ata që Partinë Demokratike do t'a kenë 100% në blok kundër një iniciative t'ilë. Partia Demokratike është i vetmi formacion politik në Shqipëri sot që jep mbështetje pa kushte spakut, siç e kam thënë herën e fundit, jo se spaku është perfekt, jo se reforma ndërtësie është perfekte, por se shansi vetëm në 33 vite për t'i dhënë fund pa ndëshkushmërisë, që është një parakusht për ta drejtuar Shqipërinë drejt perëndimit, drejt futjes në Bashkimin Evropian. Ndaj manovrat nuk kanë dalur asnjëherë, por nëse një manovër e tillë po mendohet nga partia në pushtet për të kundërvën fuqis goditse të spakut dhe institucionet tjera drejtsis, mund të logarisin në kundërshtimin e hapur dhe gjithanshëm të Partisë Demokratike. Roli parlamentit nuk është i mbivendoset strukturës posaçme antikorrupsion, roli politikës nuk është i diktoj drejtsis, drejtsia duhet të bëj punën e vetë, roli vetëm i politikës është të jetë në dispozicion të drejtësisë. Çështja e tretë, reforma zgjedhore. Teatri i reformës zgjedhore që me ndihmën edhe të regjisorit të kësaj shfaqje Edi Ramës ka marrë dimensione qesharake gjatë kësaj jave.
Spari duhet ju drejton shqiptarve dhe pastaj natyrisht edhe profesorët e medias do kenë shansin të kontribuojnë këtë debat. A kemi dëgjuar këtë javë të dashur qytetar shqiptar në një pyetje drejtuar aktorëve të tjerë politik nëse janë pro listave të hapura apo kundër listave të hapura? Nëse janë për votimin elektronik apo kundër votimit elektronik? Nëse janë për Shqipëria një zonë elektorale apo jo për barazinë e votës? Apo nëse janë për votën e diasporës apo jo? Jo, ky debat nuk ka ndodhur këtë javë. Dhe të thuash që ky debat nuk ka ndodhur gjithë këtë javë është një koincidencë, është tepër e bukur për ta besuar. Debati është vendosur pothuajse përdhunshëm në lloj-lloj temash tjera, se s'dua ti të përdor gjuhën në çmuese as para gjykuese, por jo në thelbin e interesit shqiptarëve. Arsyeja është fare thjesht. Ka një komplot. Ka një komplot duke nisur nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Dhe të tjerë me cilët bëjnë sikur shahen ditën, por natën bëjnë pazaret, që mos ta keni listën e hapur. Që kandidatët për deputet vazhdojnë të emërojnë kryetarët e partive. Dhe të jenë sipas emërimit nga ta që të prodhohet parlamenti i ardhshëm. Që të vazhdojnë të jenë produkt i kryetarëve të partive dhe jo produkt i votës së lirë qytetarëve. Në funksion të komploti, natyrisht, krijohet ajo që quhet lojë me tym dhe pasqyra. Hapen lloj-lloj debatesh të qena apo të paqena për të hequr vëmendjen tuaj. Nga thelbi është 2024. Janari 2024-s. Sipas kodit zgjedhor, zgjedhjet do të zhvillohen pranverën, jo më vonë se pranverën e 2025-s. Dhe tani është koha për të angazhuar shoqërinë në një debat tillë dhe për të marrë vendimet për një sistem zgjedhor që të paktën të garantojë në letër rregullat barabarta loje dhe përfaqësim transparent të votës qytetarëve. Në 24 orë po të bësh xhirën e mediave, duke përfshirë edhe emisionet e mbrëmjes, diskutohet për gjithçka me përjashtim të këtyre çështjeve. Këto janë çështje esenciale të interesit të qytetarëve. Ndaj, përpjekja për të na hequr nga këto çështje, diku me tym dhe pasqyra, e diku me shfaqje si ajo e paradites sot, nuk do të ketë sukses. Shfaqja sot e paradites është një shfaqje e mirë koordinuar, si kundër shfaqja e para dy ditëve më parë, e burrecëve që sulmuan zonjat deputete, për të hequr vëmendjen nga këto çështje thelpsore për qytetarët shqiptarë. Listat e hapura. Barazia votës, që do thotë për ne Shqipëria një zonë elektorale. Ju e kam thënë shpesh herë dhe nuk do lodhem ta përsëris aq më shumë që me sa duket e vetmi hapësirë ku mund thuhet është këtu. Një deputet në Vlorë zgjidhet me 8500 vota, në Kukës me 13500 vota. Në Fier me 11500 vota. Kjo s'është barazi vote, kjo është në kundërshtim me kushtetutën. Në mënyra për ta zgjidhur këtë, në shuazën e një sistemi proporcional, për ne është Shqipëria një zonë elektorale. Kjo jep fund edhe debatit se ku do votoj diaspora. Do votoj në Shqipëria një zonë elektorale. Si që ka Kosova, si që ka në qofse doni, Holanda. Pra nuk po propozojmë diçka, nuk po shpikim rrotën. A dhe vot preferencial. Në këtë konferencë për shtypi cili ka parashtruar para gazetarëve, por edhe para qytetarëve shqiptarë tre çështje. Por ne do të shkojmë nga kjo konferencë një tjetër aktivitet që po zhvillohet paralelisht në këtë moment, është sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike të Rithemelimit Flamur Noka, i cili po zhvillon një takim me kryetarët e DEG-ve. Ndjekim. I zgjedhësve të vet. Ndërkohë ju dhe çdo qytetar i Tiranës e shef rëndom Ilir Beqen rrugëve dhe rrugicave të bllokut të shëtisë i lirshëm, të vazhdojë i lirshëm, ndonse ka një akuzë të rëndë që ka abuzuar me taksat e shqiptarëve.
e pengojnë edhe opozitën reale të këtij vendi që të marrë vendin që i takon me ligj edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Na penguan dhe po na pengojnë që të bëjmë detyrën tonë për të cilën ne jemi votuar dhe për të cilën ne jemi në atë parlament. Rama dhe banda e tij e pushtetit po na pengojnë të bëjmë detyrën, por ata kanë harruar se në misionin tonë nuk na pengojnë dot, nuk na ndalin dot, asgjë nuk na frenon në këtë mision që kemi marrë përsipër. As Sali Berishën, as Partinë Demokratike, as opozitën, as edhe shqiptarët. Dhe i ta kenë të qartë një gjë. Nuk na ndalojnë, nuk na nënshtrojnë, ne nuk do të dorëzohemi, ne do të fitojmë. Mlidhemi prej 20 ditësh pa ndërprerje. Pavarësisht se ka qenë ftohtë, pavarësisht shiut, ne mlidhemi tek rruga e shpresës për t'i thënë doktor Berishës se ti nuk je vetvetja. Ti je përfaqësuesi i vullnetit demokratëve. Ti na përfaqëson ne dhe ne e kemi detyrë që të mos lëm vetëm. Për t'i thënë Edi Ramës, sepse do të vi ora e përballjes tënde, dhe kur të vi ajo orë, ti do t'jesh nën vetmi si një qyq. Do jesh brenda katër mureve të trasha të vilës Susurelit, dhe pastaj duke pritur po si qyq për të shkuar drejt katër mureve të ftohta të qelisë. Zonja dhe zotrinj, në të gjithë karrierën e tij, Sali Berisha është njohur si i pakorruptueshëm. Antikorrupsioni i Sali Berishës ka qenë një nga faktorët kryesor të sukseseve të tij në qeveri dhe në pushtet. Pas daljes në opozit, Sali Berisha ka denoncuar dhe vazhdon të denoncojë më shumë se të gjithë politikanët e tjerë të mbledhur së bashku aferat personale dhe familjare të qeveritarve dhe të Edi Ramës, të ministrave dhe zyrtarve të tij. Lufta ndaj Sali Berishës miq dhe lufta është luftë e sistemit korruptiv të Edi Ramës kundër antikorrupsionit të Sali Berishës, kundër betejës së tij pa kompromis ndaj këtij fenomeni që po shkatron sot Shqipërinë. Edi Rama dhe gjithë levat e tij ka kontrolluar ndër vite një për një të gjitha aktet dhe vendimet e Sali Berishës dhe të qeveritarëve të tij. Por nuk gjeti asnjë provë, nuk gjeti asnjë fakt apo asnjë dokument që ta implikoj Sali Berishën. Pas kësaj, siç dihet, Edi Rama, duke përdorur edhe korrupsionin transnacional, me armikun e demokracisë shqiptare George Soros dhe duke korruptuar me Konigalin dhe të tjerë, arriti të shpallë non grata si të korruptuar Sali Berishën. Por sot jemi dëshmitar se prej 3 vitesh nuk u paraqit asnjë provë, nuk u paraqit asnjë fakt, nuk u paraqit asnjë dokument që ka dëshmoj dhe i herë se Sali Berisha është aji që ne e njohim, që çdo shqiptar e njef, është aji që ka qenë dhe gjithmonë i pa korruptushëm nga askush dhe nga asgjë. Pikrisht se u faktua e tillë dhe me akuza falso, aji jo vetëm që nuk urzua, por Sali Berisha u rikthye sërish në kryet PD-s, jo për vete, por për të shpëtuar Partinë Demokratike nga korrupsioni Rama Brava. Edi Rama dhe mafia ndërkombëtare me skapin e partisë përdorën sërish në këtë vjesht korrupsionin e tyre për të mposhtur Sali Berishën. Por faktet po tregojnë
se përsëri ata dështuan. Dosja e klubit Partizani është piramida më e madhe dhe më e turpshme e mashtrimit dhe e falsifikimeve, të cilën Edi Rama dhe armiqt e Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare e sajuan dhe nërmet cilës dështuan me turpin më të madhë. Sali Berisha po shkatron dhe do të shkatroj projektin e Edi Ramës dhe mafjes së George Sorosit për një Shqipëri të zbrazu nga shqiptarët dhe të banuar nga fantazmat e projektit të ti të shoqërive të hapura. Të dashur shqiptar, këta duan që t'i ulin qepenat Shqipërisë, të krijojnë tokë në tokat e saj të bekuara projektin më antishqiptar të shoqërisë së hapur, të Ballkanit të hapur dhe çdo hapje tjetër që shqiptarët i zeron dhe që nuk i merë në konsiderat fare. Strategia Soros-Rama ka synime kopzeza për Shqipërinë. Ka synim konsolidimin në Shqipëri. Si që dini dhe vetë, aty funksionon liria e shtypit dhe funksionon përmes gazetarve dhe, si me thënë, punojësve të medjave profesionist. Pra, jeni dhe akord që kjo media i quan gazetarët vrasës me porosi? Jo, nuk mbështes asnjë etiketim të medias, sikundër mbështes media në bërjen e punës saj me profesionalizëm. Dhe e di që është një kohë shumë e vështirë për këtë. E di që është kohë shumë e vështirë dhe ky është produkt i sistemit politiko-ekonomik. E di që sot të gjitha mediat kryesore në vend kanë një problem elementar, që është që aftësia e tyre për të përballuar koston ekonomike të aktivitetit të tyre varet në masë të madhe nga gatishmëria e qeverisë për t'i dorovitur drejt për drejti ose përmes të tretëve. Dhe në qoftë se ju kujtohet, kam bërë dy zotime me datën 5 janar. Zotimi i parë është që bëjmë gjithçka për ta çliruar median shqiptare nga varësia ekonomike nga qeveria. Në kjo do të jetë prioritet absolut i qeverisë së Partisë Demokratike në raport me median. Dhe së dyti, statusi i gazetarit për çliruar gazetarin, punonjësin e medias, ndërsi jo vetëm gazetarin, edhe reporterët, këdo punonjësin e medias nga pasiguria e çdo lloji, duke filluar nga pasiguria e tyre në punë, tek pasiguria ekonomike, tek pasiguria sociale përmes statusit të gazetarit. Pyetja e dytë lidhet me reformën zgjedhore patjetër, dhe në fakt zoti Basha do i kthejmë datës 11 maj 2022 kur grupi parlamentar i Partisë Demokratike në një mbledhje shumë gjatë që ka zhvilluar me 34 vota ka vendosur që Enkeleda Libeje të jetë bashkëkryetar i reformës zgjedhore në radhët nga radhët e opozitës. Dhe në fakt pas 11 majit kanë kaluar shumë kohë dhe sot realiteti politik është se Ali Bejaj nuk e gëzon më mbështetjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike pasi ka mbështetjen e vetëm 11 deputetëve. Dhe zoti Basha, nuk do ishte më ndershme dhe më demokratike që zoti Ali Bejaj të jepte dorëheqje përderisa të paktën është dhe një shkresë zyrtare grupit parlamentar të Partisë Demokratike drejtuar kuvendit ku i bën të ditur antarësinë e komisionit zgjedhor sa i përket opozitës. Pyetja e dytë kam një pyetje tretë. Kësaj pyetje i dha përgjigje shtëruese zoti Ali Beja para dite. Dhe mbështes plotësisht përgjigjen e tij. Ishit besoj në atë konferencë. Jo pyeta, ju pyeta si kryetar sepse patjetër ndaj të njëjtën përgjigje që ju dha zoti Ali Beja ishte shtërues dhe shpresoj që kur t'i referoni kësaj përgjigje, të luani prapë përgjigjen e zotit Ali Bejaj të plot, duke përfshirë edhe fjalin e fundit atij dokumenti të majit të 2022-shit. Zoti Basha, në fakt, unë kam kontroluar faqen tuaj të Facebook-ut që pas datës 29 korrik që jeni zyrtarisht kryetari i Partisë Demokratike zyrtare me procesin që zhvilluat, dhe i vetmi denoncim që kam parë që keni bërë ndaj qeverisë Rama është çështja e malit, një kulle që po ndërtohet pas muzeut operas ndjes. A mund na thoni publikisht tre denoncime që ju keni bërë me dokumenta dhe fakte ndaj qeverisë Rama? E para punës, me që është pyetja e ditës kjo, ja kishit bërë dhe zonjës Açka dje, është qesharake
që debati publik dhe mediatik të përfundoj këtu, ndërkohë që ata që pretendojnë që bëjnë denoncime, ditën, natën pikrisht marrin leje për kulla, si e kulla që përmende, që përhetohet tani. Pse? Sepse ndajnë të njëjtin interes, se s'duan listat hapura, se s'duan reformë zgjedhore, sepse duan, siç kanë sot, media të cilat censurojnë Partinë Demokratike. Deri dhe deklaratat zyrtare të zëdhënëses Partisë Demokratike nuk transmetohen sot mediat kryesore të vendit. Pse? Sepse kanë të njëjtat interesa. Kanë të njëjtat interesa, kanë të njëjtin ankth. Nga ndryshimi pashmangshëm që po vjen edhe përmes SPAK-ut. Fundi pa ndryshkueshmërisë. Tani, pak veta kanë ngel pa e kuptu se çfarë do thotë trekëndshi i Bermudës. Trekëndshi i Bermudës sigurisht po fillon të ndjej presionin edhe nga SPAK-u, nga reforma në drejtësi, por edhe nevojnë për ndryshim që kërcenon status quo dhe interesat e tyre. Dhe ka shtuar dozat e angazhimit në çdo aspekt, duke përfshirë angazhimin konstant kundër Partisë Demokratike Zyrtare. Ka nga ata që trishtohen për këtë. Unë i ftojmë mos trishtohen. Ta kuptojnë se në sjelljen e tyre, në subkonsciencë, po dhe shpeshherë haptasi, ata e kanë identifikuar Partinë Demokratike si e vetmja parti jashtë sistemi. Dhe e them me krenari që jemi jashtë sistemi. Sistemi të falsitetit, teatralitetit. Që këte i bëjnë si kurzien, pastaj, shpesher ku kapen nga kamerat, shikojnë që janë shokot për ngusht. Nga njerë ju shpëton goja. Plasin lavdrime. Dhe njëri tjetrit. Shikojnë që ndodhi. Para dy ditësh, usullën kundër dy zonjave deputete. Me fjalor, me gjeste, me hakrime. Sot, shikojnë si sillëshin me Damian Gjiknurin. Si miqë vjetër. Shikoni që a bënë të hënën e, apo të martën e konferences kryetarve. Pse e lanë konferences kryetarve zhvillohi këta që, oke, okay, pas kanë vendosë blokim, pse se blokuan konferences kryetarve? E keni pytur ndo njëherë këta aksionistët, pse nuk e blokuan konferences kryetarve? Ju ka shkuar në mendje, ti pysni, ore, pse se blokuat ju konferences kryetarve? Pse? Kundrazi, kur doli zonja Açka dhe tha nuk kam marrë një oftim, sepse s'kishte marrë një oftim, quan në grupin e medias një oftimin me email të Lindita Nikollës. Pra u bën dhe zëdhënës të Lindita Nikollës. Këta, aksionistët e mëdhej. Është kështu apo jo? Apo po gënjen? Më thoni nëse po them gënjen. Një sekond. Jo, ju a quan ju, se kam parë nga grupi juaj mos. Tash nuk është. Jo, ju a ka quar aksionisti, krye aksionisti ju a ka quar. Ai që e dini falemirë se ka emrin. S'ka rëndësi kjo, por lëre më tash mos lëre mi sin veç edhe faktet veç. E kam parë me syt e mi. Dhe pasi ndodhi e gjitha kjo, përveç se justifikuan që nuk u thirr zonja Açka, duke thënë është thirrur, fakt si ishte vërtet sepse emailat janë bllokuar. Po, një sekond. Pasi ndodhi gjitha kjo, u shpërblyen me financim nga Lindita Nikolla. Të udhëtimit tyre të përbashkët për mëngjesin e lutjeve në Amerikë. Do shkojnë krah për krah. Se mëngjesin e lutjeve s'është opozit. Aty pastaj çfarë është? Ekskursion është. Që shkojnë krah për krah. Me Gjiknurin, me Çuçin e me tjerët. Çfarë është? Pra kjo është pafytyrësia e politikës së përditshme. Këto janë fakte. Konferenca kryetarëve nuk bllokohet. Është problem. Marrin dieta, marrin financime për të shkuar në ngjesin e lutjeve bashk, krah për krah, 5 nga PSOE-ja, 5 nga aksionistët në ngjesin e lutjeve. Kur bëhet komisioni që drejton zonja Açka, sulen, siç e keni parë vetë, se s'dua të përdor cilësus, është një incident që akoma mërzit shumë njerëz kur e kujtojnë, ndërsa dje, më fani sot, sinus aty me Damianin, duke qesh, duke i rrahur shpatullat me njëri tjetrin. Pse? Sepse i shërben njëjtin interes, o zotri. Sepse sot nuk u fol për listat e hapura dhe Edi Ramës i volit kjo. Nuk u fol për votimin elektronik dhe numrimin elektronik. Nuk u fol. Do kemi apo jo ndryshim sistemi.
në një zonë zgjedhore, nuk u fol për votën e emigrantëve. Edi Rama është deluks për këtë. Këto janë faktet dhe ftesa ime është që duke i ballafaquar këto fakte, bëjmë gjithçka jo për interesin tim, as për interesin e Partisë Demokratike, për interesin publik, të qëndrojmë debatit në lartësinë e interesit publik, mos ta fusim atë në labirintet e interesave personale. Zoti Pasha, pyetja ime ishte tre denoncimet nëse mundin, jo për mua, për publikun, duke qenë se janë këto hap jo, një sekondë, jo, shiko. Unë kam parë dhe po ju them, kam parë faqen tuaj dhe nuk kam parë. Ju më konfirmoni të kundërt. Okej. Okay. Partia Demokratike edhe ditët kur bllokohet te kuvendi dhe diskutimi për buxhetin ka bërë denoncimet që këtu. Ti ka bërë denoncimet. Se si jepni, se nuk ju lejojnë të jepni, se ju urdhërojnë mos të jepni, se s'doni të jepni, është puna juaj. Por dhe një herë, është qesharake, përpiqeni ta fusni debatin këtu. Jo, është qesharake, jo, nuk janë 3, janë 30, janë 300, po unë nuk jam këtu për të eglendisur ikjen nga debati vërtet. Debati vërtet është këta që zihen ditën dhe pëthën natën. Këta që ditën denoncojnë dhe natën ndajnë kullat dhe pastaj akuzojnë ne. Vetë han kumbulla, duan që ne të në mpihen dhëmbët. Jo, zëtri. Nuk ka për të ndodhë. Me fakte, kulla është në spak, se ishin mërzit dje, se jo kishin qurë letrën nga bimisht në selin e okupuar. Kulla është në spak. Qa kanë nga mashtrimet e tyre të aqojnë spak? Në vend që ta helmatisin me shpifje ambientit tuaj, se qytetarët s'ja vëshëllenë ma. Qa kanë, le të aqojnë në spak. Është qartë që betejën e kanë me mua, e kanë me Partinë Demokratike. Është qartë, më shikojni sot. Shikojni sot si u sollën me Damian Gjiktunin, shikojni dje si u sollën me Fluturën dhe me Meritën. Me sytë mballë, po ti e kupton që janë dy standarde ndryshme. Shikojni si u sollën me komisionin, me konferencën e kryetarëve. Pyeteni pse s'e ndalë konferencën e kryetarëve. O trima aksionista. Pse nuk e ndalët? Apo do merrnit financimin për çku bashkë me Bledi Çuçin edhe me Elisën edhe me Gjiknurin Amerikë. Që a bën qokën sot? Jo a bën qokën të dy, dolën, ja, shiko, nuk ka reforme këta. Është teatr i sinkronizuar. Dhe mënyra e vetme për të ikur kësaj, se mund të rrim me net pastaj duke folë për këtë, është kjo. Ti pysni, jeni apo sjeni për listat e hapura? Jeni apo sjeni për Shqipëria një zonë elektorale? Dhe që ose përgjigjet janë po, pse nuk shkoni të bëni detyrën aty? Kush jeni ju që thoni o ulemi ne kryet vendit ose s'ka? Ku i shërben kjo? Vetëm Edi Ramës. Kë dëmton interesin e shqiptarëve. Pyetja themelore që çdo njeri duhet i bëj vetes në politikë, por dhe në media, është a i shërben interesin e shqiptarëve? Po apo jo? Dhe mbas saj marrë vendimet. Kjo është pyetja që i bëj unë vetes, kjo është pyetja që kërkoj nga bashkëpunëtorët e mi, miqësisht sigurisht jeni njerëz të lirë, kjo është pyetja që kërkoj ti bëni vetes edhe ju. Zoti Basha, Bekim Bici, Top News. Në rreth 3 vite nga zgjedhjet e fundit të 2021-shit, kemi ish ministra, ish zëvendës kryeministra, ish deputet, nën hetim, në burg apo në kërkim. Nga ana tjetër, kemi koncesione, tendera, po ashtu nën hetim nga SPAK dhe organet e tjera të drejtësisë. Ndërkohë, në këto 3 vite, Partia Demokratike e drejtuar nga ju, por edhe më pas e drejtuar edhe nga zoti Enkelej Dali Beaj, nuk ka bërë qoftë edhe një protest të vetme. Ndërkohë, e vetmja protest e zhvilluar nga Partia Demokratike apo organizata e gruas në Partinë Demokratike, ishte protesta e djeshme ndaj Gazmen Bardhit. Si ndiheni ju në këtë rast? Shumë mirë. Sepse gratë kanë dalë kanë protestuar për një akt shëmtuar, që nuk duhet kishte ndodhur dhe për cilin duhet kishin kërkuar falje publike protagonistët. Shumë ndihem për protestën e djeshme. Sigurisht që nuk ndihem mirë për dobësimin e muskulit opozitar në këto 2 vite gjysëm. Po dihet se pse, dhe kjo është një analizë e bërë tashmë, opozita duhet i largohet idhujve të rrem, kauzave të rreme dhe duhet përqafoj kauzat e qytetarëve shqiptar. Kur opozita të jetë njësh me interesat e qytetarëve, do të gëzoj dhe besimin e qytetarëve që betejën se bën për karrikën e vetë, mos themi në fjalë me të rëndë, por e bën për interesat e qytetarëve dhe do ta ketë mbështetjen e qytetarëve. Në qoftë se nuk arrin të bindin qytetarët për këtë, sigurisht është e kotë pastaj siç e dinë fare mirë aksionistët, në qoftë se ishte puna për aksion, në qoftë se çështjet që ata qëndrojnë do ishin të tilla, do të kishin mbush sheshet.
smushin dot rrugicat. E vetëm ajo që bëjnë është i heqin zërin opozitës në parlament, kjo nuk ka funksionuar. Ora ta marrin për një moment që motivet e tyre janë të drejta. Po e marrin për një moment. Nuk unë nuk mendoj që janë. Po s'ka rëndësi për momentin mendimin. Themi që motivet e tyre janë të drejta. Çfarë rezultati kanë pas? Çfarë rezultati kanë pas? Ai kanë ndaluar Ramën? Jo. A është bërë Rama më i bindur? Jo. Është bërë më arrogant. Është bërë më i pushtetshëm. Ligji i ri për komisionet hetimore është 10 herë më i keq se sa ligji i mëparshëm. Pra cili është produkti politik i aksionistëve? Nuk është zero, është minus. Rama sot është më arrogant dhe më i fuqishëm. Pse? Sepse është një aksion i ngritur mbi interesa personale dhe komplekse personale. Nuk është aksion i ngritur mbi interesat e njerëzve. Ndaj ftesa ime si kryetari i Partisë Demokratike është për çdo faktor opozitar që ndoshta me motivet e duhura, jo të gabura, ka menduar që kjo ishte rruga e duhur, rruga nuk ka prodhuar asnjë rezultat e ka dëmtuar palësirisht opozitën. Dhe ne e dim këtë. Se edhe kur i kemi parë aksionet shumë të fuqishme, siç u thashë në fundit kur ishin bashkëtu, kur nuk ishin të gjithë përbërësit në vend, aksioni nuk ka dhënë sukses. Jo më tani. Po bën çesharake këtë pjesë të opozitës. Ndaj ti thrasin mendjes, të vendosin interesin e shqiptarëve të parin, dhe natyrisht për interesin e shqiptarëve ne jemi gati të ndërtojmë një hapësirë bashkëpunimi me një qëllim. Llogaridhënien, mbajtjen e përgjegjësive nga qeveria dhe krijimin e kushteve për një alternativë të re për të zëvendësuar këtë qeveri, arsyeja vetme e cilës përqendruan pushtet është paaftësia e opozitës për të ngritur në nivelin e pritshmërive të qytetarëve. Ndërkohë nga ana tjetër kemi gjykatën e lartë që ka rikthyer në apel rigjykimin për çështjen e regjistrimit apo jo të statutit të dalë nga kuvendi 11 dhjetorit i zotit Berisha. Çfarë do të ndodhë nëse gjykata e apelit vendos të lënë në fuqi vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri? Çfarë do të ndodhë me Lulzim Bashën? Çfarë vendim do të merrni? Pyetje spekulative, kur të ndodhë, çfarë të ndodhë do merrni përgjigje. Tani unë jam në po nuk është s'ka interes publik. Nuk ka interes publik. Do të s'ka për ju, ka për publikun. Si mund të shprehun për diçka që s'ka ndodhur? Po pyet çfarë do të bëni ju nëse do të ishte një vetë. Kur të ndodh do të merrni përgjigjen. Do të krijoni parti më vetë apo çfarë do të bëni? Para punës, nëse ti di diçka që unë se di, që akoma pa u hedhur shortin gjykatë apelit që ka marrë vendimi, atëherë për gëzime, sepse i takon një kupoli shumë ngushtë njerëzish që mendojnë që akoma të dirigjojnë drejtsinë, dhe e dirigjojnë në fakt. Po nuk mendoj që ti je pjesë e tërkëndshme të Bermudës. Ti je një gazetar që do të dish diçka, do ta dish kur të ndodh. Okej. Okay. Zoti Brosha Armani i Zanga Suri Televizion. Si e gjykoni faktin se një asnjë ambasador nuk ju ka takuar në cilësinë e kryetarit partisë, ju pretendoni se jeni në bazë edhe të zgjedhjeve datës 29 korrik. Po ku e diti që s'm kanë takuar? Po na bëj publik një takim të me ambasador. Dje, ditën e djeshme. Kush ambasador? Është informacion cilin nuk kam nuk e shfrytëzoj për interes mediatik. Një nga ambasadorët më të rëndësishëm të komunitetit ndërkombëtar në Tiranë. Ju deklaruat par dje. Para 4 ditësh. Para 6 ditësh. Ju kanë takuar këtu apo keni shkruar një takim? Zotri, takimet private, dreka, darka, takime private janë takime private. Takime pune. Kështu që lëreni këtë minier se si unë nxjerr asnjë gjë. Është minier sterr. Partia Demokratike ka marrëdhënie 100% të shëndosha me faktorin ndërkombëtar, nuk është Partia Demokratike izoluar. Nga parlamenti në seancën e fillimit të javës, ju zoti Basha ju përgënjeshtruan ambasadorët. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është vërtet, nuk mund të lejoj ta riqarkullosh gënjeshtrën. Pse nuk është vërtet? Fare thjesht. Ta mbaroj pyetjen. Jo, është e qartë pyetja. Duhet do ta mbaroj pyetjen. Mirë, mbaroja. Sepse ju deklaruat nga jashtë ambienteve të parlamentit se keni marrë mbështetjen renditës SBA, Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe. Ne të nesërmen lexuam në mediat dhe kemi reagimet e të treja ambasadave. Dhe ato bën apel për një reform ku të jetë gjithë përfshirëse dhe nuk e konfirmon atë që ju thatë. Dhe kjo ishte ajo çfarë unë ju pyeta. Pra gënjeshtra pra, juaj. Gënjeshtra e parë është ose më mirë, problemi i parë është që ju më përpiqeni ta fusni këtë debat të madh për votën e lirë, për listat e hapura, e devijoni nëse tha Lul Basha këtë apo se tha dhe përgënjeshtruan ambasadorët. Kjo është lojë e vogël, unë e di nga vjen kjo lojë.
Tirana është e vogël. Dhe si që thash, unë jam kontakt vazhdushëm me partneret ndërkombëtar. Nuk kam problem unë se jam mësuar me gjëra shumë të këqija nga trekëndët e Bermudës. Jam mësuar me gjëra shumë të këqija, se kam fare problem. Nuk më shkakton mua asnjë shqetësim. Qesh, gajasëm. Me këto përpjekje fëminore për të hequr vëmendjen nga debati. Po shqetësohem sepse nuk më bëjnë mua keq, i bëjnë publikut keq. Dy ditë, a e tha Lul Basha ndërmjetësim, a se tha ndërmjetësim. Deklarata im është e qartë, deklaratat e partnerëve janë të qartë, janë sinkron. Ata që s'duan të shikojnë sinkron, nuk do t'i bindun. Nuk do zbras kokën time, një sekond, nuk zbras kokën time të mbush kokën e tyre. Por, lojëm për t'i shkuar mbrapa. Si me thënë, bishtit të edini farë, s'po jo them shprejnës, do mundom të qëndrojnë në lartësinë e fjalorit që kërkoj edhe nga kolegët e tjerë në politik, thejbi është kjo, nuk i shkojmë mbrapa përpjekjeve për të na hequr nga interesi publik dhe debati për hir të interesit publik. Dhe ajo është një përpjekje qartë për të sabotuar debatin. Debati është listat hapura apo jo? Debati është votimi elektronik apo jo? Debati është vote diasporës apo jo? Debati është Shqipëria një zonë apo jo? Kur ti përgjigjen këtyre katër pyetjeve me po, pyetja është pse nuk bashkoni forcat në një përpjekje që nevoja që Edi Rama ka për të riparuar kodin zgjedhor, të kthehet faktikisht në një dhëmir publike dhe një kod zgjedhor që të paktën rregullat e shkruara i shërbejnë qytetarëve dhe jo partisë mbushtet apo kryetarit partisë mbushtet. Një emër ambasadori keni që ka takuar si sekretarit Partisë Demokratike? E morë përgjigjen. Ta duhet të besojmë deklaratat e tua pas një fakt. E morë përgjigjen. Nuk keni përgjigjen rreth. Këshilla ime është kjo. Dhe publiku ka një këshillë që do të di më shumë për thuan deklarata të tilla. Po pra, deklaratat e mia janë publike dhe janë me përgjegjësi të plot, siç e përdha ditë kur u përpoqët ta hitni debatin nga çfarë reforme tek e lagu se lagu bishtin apo macja apo daci, s'ka rëndësi. Kam zoti Basha, në fjalën tuaj ju denoncuat çështjen e kullave, un kam një pyetje. Në vitin 2022, në deklaratën në Ilit DKPI, pashokët ajo e thotë se ka deklaruar se ka përfituar nga trashëgimia 5 apartamente, 5 garaje, 5 llogari bankare me shumë të ndryshme këto llogari bankare. A ndodhen në Lion Park këto apartamente dhe garaje për të cilat ju keni akuza publike? Edhe një herë, kjo është një përpjekje. Përpjekja më e ulët në debatin publik është sulmosh personin që po lançon idetë. Nuk merren me idetë mia. Nuk merren me reformën zgjedhore. Nuk merren, Erman, më dëgjo. Po do merrim me. Jo, një sekond. Ju deklaroni. Një sekond, zotëri, se bëri pyetje me përgjigje tani. Po, liria jote ndalon cenimin e lirisë time. Një sekond. Po jo. Përgjigjja është kjo, se ti do më caktosh doja përgjigjen unë. Jo, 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 un po. Atë lëre dhe pastaj qoftë se ke merre pa fjalën. Tani lëre këtu. Po, dakord, mirë, përgjigjet lutem. Nuk merren me çështjet, merren me personin. Kjo është taktikë e vjetër e medias korruptuar. Nuk merresh me person, nuk merresh me çështje, merresh me personin. Unë zotri kam bërë propozime konkrete. Propozimi i parë është reforma zgjedhore, nuk merreni me të. Propozimi i dytë është vettingu politikanëve. Kontrolli detajuar i pasurisë çdo politikani, çdo familjari të politikanëve. Sa herë keni diskutuar këtë temë televizionin tuaj, Ermal, ma thuaj, keni diskutuar një herë? Asnjëherë. Asnjëherë. Ndiqeni se kemi diskutuar. Asnjëherë vettingun e politikanëve kur që kam propozuar unë, ligjin që kam çuar unë tani, keni diskutuar ju një herë vetëm? Një herë vetëm, keni bërë emision një herë vetëm? Keni çu një ligj që lëri komentet. Nuk merreni me çështjet, merreni me personin. Vettingun e politikanëve, zotëri. Të gjithë atje përpara. Të gjithë, çfarë pasuri e ka politikani, çfarë pasuri e ka familjari, çfarë lidhesh ka njëri, çfarë lidhesh ka tjetri. Ky është propozimi. Urdhëro merro me çështjen. Heqja e imunitetit për gjithë deputetët. Urdhëro merro me çështjen. S'duan të merren me çështjen. Dhe fillojmë me sulme personale. Kush ka dyshimin më të vogël për mua të drejtohet spakut. Unë ju premtoj që vullnetarisht heq dorë nga imuniteti. Por, përdorësh sulme, gënjeshtra, të faktuara publikisht, globalisht, Një sekond, zotëri, se s'po drejtohem vetëm ty, një sekond. A, të tjerëve po, jo... Po drejtohem medjas unë, se ti këtu jesi profesorzi medjasit. Personalisht s'kam kod merrem.
Pra, të shpifësh, të sulmosh, dy vjet me radhë s'kan lënë që pa thënë, për mua, për familjen time. Të njëjtat akuza që bënte Edi Rama, i morën këta. Dhe pasi u lodhen me ato akuza, e panë që s'shkuan asnjëherë, ja dhan aksionistëve të rinj. Asnjë problem s'kam. No, unë e kuptoj që kultura politike në Shqipëri ka ndërtuar këtë stereotip që ku nuk merresh me çështjen, merresh me personin. Po kjo s'është kultura ime politike. Kjo nuk është mënyra se si e shohin Shqipërinë të nesërmes. Prandaj ftoj të gjithë, edhe denigrusit, edhe sulmuesit, të votojnë ligjin për vettingun politik. Votoni ligjin për vettingun politik. Të kalemësit çdo politikan, fillojnë me mua. Kush është përgjigjur kësaj deri më sot? Askush. A ka mundësi të bëjmë një hap modest? Ka mundësi, në qofë se keni mundësi, sigurisht, se unë e kuptoj që situatën në cilin operoni dhe ju, nuk jam naiv, nuk jam i pa informuar. Po në qofë se ju lejojnë, qofë se gjenit mundur, fillojnë të hanë duke pytur që mendoni ju për ligjin për vetingun politik që është në website-in e kuvendit. Do e votoni apo jo? A ja vlen që shqiptarët kenë transparencën e plot, financiare dhe të lidhjeve të papërshtatshme çdo politikani apo jo? Kjo është pyetja. Pastaj merroni shani, shpifni sa doni. Zoti Pasha, lutem edhe për etikën e konferencës. Unë ju bëra një pyetje. Normal e morë përgjigjen, nëse s'ke pyetje tjetër, jo, kaloja ka, ka mikrofonin dikujt tjetër. Tani ju lutem pyetja fundit për ty. Unë ju pyeta. Pyetja fundit për ty se për, mos për, nuk ka për të pas përsëritje të përgjigjes për pyetjen që bëre. Pyetje tjetër. Si keni, i keni apo jo këto apartamente dhe garazhe? Zotri i nderuar, keni apo nuk e keni? Zotri i nderuar. Se keni kaq të vështirë të thoni po, i kemi filan. Zotri i nderuar, unë e di që doni patjetër ta devijoni debatin që të nxirrni titujt ashtu siç ua çën me porosi. Nxirr të titull. Lulzim Basha është gati ta filloj vetimin e parë. Ose atër e misër së bashku për vjuar tani me një informacion të minutave të fundit që i referohet të një zhvillimi në fakt të fund vitit të kaluar, ku kujtojmë që gjukata kushtetuese rëzoi atëherë kërkesën e bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të rithemelimin mbështetës të zotit Berisha. Gazetarin Indrit Maraku ndodhet me mua në studio për të na shpjeguar dhe për le të themi për ta sqaruar edhe për gjithë publikun se çfarë thot vendimi i arsyetuar i gjykatës kushtetuese. Indrit, mirëserdhe. Përshëndetje Bura, mirëmbrëma. Ka adyshtinën ka mundur të disponoj vendimin e arsyetuar të gjykatës kushtetuese, ti me të drejtë e the që vendimi në dispozitivin e tij është publikuar nga gjykata kur u rrëzua kërkesa e deputetëve. Edhe një herë për ta sqaruar si ishte kërkesa për gjithë ata që na ndjekin që ndoshta nuk e dinë. Kërkesa, bëhet fjalë. Bëhet fjalë për masat e para të marra nga SPAK dhe të konfirmuara nga gjykata e posaçme ndaj zotit Berisha po. Kur bëhet fjalë për bllokimin e pasaportës, pra dhe për detyrimin e paraqitjes. Ishte ai debati disa mujor për që Berisha ngulte këmbë se ishin masat e marra në kundërshtim me kushtetutën. Pikërisht për të interpretuar një gjë të tillë, dhe ai refuzoi të zbatonte atëherë. Për të interpretuar këtë, një grupi deputetëve demokrat ju drejtua gjykatës kushtetuese dhe gjykata kushtetuese basi e mori çështjen dhe gjykoi në themel. Në fund vitit paka shumë vendosi që ky grup deputetësh nuk ishte i legjitimuar të paktën për këtë konflikt të pretenduar ti drejtohej gjykatës dhe ta vinte atë në lëvizje dhe refuzoi kërkesën, ndonse një pikë duhet theksuar ishte edhe pezullimi i vendimit të SPAK-ut dhe gjykatës së posaçme që më pas kishin arritur në fazën e dytë, pra atë të kërkesës për arrestin e shtëpisë. Kjo është një rikujtesë në memorie. Çfarë ndodhi? Pra, për çfarë bëhet fjalë? Për çfarë vendimi të arsyetuar që ta kuptojmë? Por deri në momentin e arsyetimit të vendimit nga gjykata kushtetuese nuk dihej më shumë, dihej vetëm kaq rrëzimi i kërkesës së deputetëve demokratë. Në momentin që ne disponojmë dhe pritet që të bëhet publike dhe nga gjykata kushtetuese vendimi i arsyetuar për të gjithë publikun në pikën 15 të këtij arsyetimi gjykatës kushtetuese është më interesante sepse gjykata kushtetuese konstaton se SPAK dhe më pas gjykata e posaçme kanë shkelur kushtetutën duke i dhënë vetes atribute
që nuk i takojnë duke mos respektuar kuvendin, duke mos ju drejtuar kuvendit me një kërkesë sa i përket kufizimit të lirisë së deputetit. Pika 15 janë se momente që vlen të citohen, thuhet kërkuesit, deputetët, pjesë e institucionit të kuvendit, si subjekt kushtetues i është mohuar kompetenca për të shprehur me vot lidhur me dhënien ose refuzimin e autorizimit paraprak për kufizimin e lirisë në çdo lloj forme të një deputeti. E thekson në çdo lloj forme se nëse të kujtohet ka pasur një diskutim nëse bllokimi pasaportës dhe detyrimi paraqitjes mund të konsiderohej kufizim lirie apo jo. Dhe këtu gjykata e nënvizon kufizimin e lirisë në çdo lloj forme. Dhe thot okay. Deputetët që kanë bërë padinë në gjykatën kushtetuese kishin të drejtën të shpreshin me vot për këtë dhe kjo e drejtë i është mohuar. Më pas gjykata ka elementin thelbësor të gjithë debatit kur thekson prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme në kundërshtim me kushtetutën e nënvizon e kanë konsideruar veten kompetente për të vendosur nëse duhet pyetur ose jo kuvendi paraprakisht për para vendosjes e masave shtrënguese që kufizojnë lirinë e deputetit, duke vendosur me vullnetin e tyre, pra gjykata dhe prokuroria, mos dërkimin e kërkesës në kuvend. Kjo për gjykatën kushtetuese, ky element është konsideruar shkelje e kushtetutës dhe ndaj thot, përjedhoj vendimarja e tyre, pra e spakut dhe e gjykokos, përsa i përket refuzimit për t'u drejtuar me kërkesë për lejimin e vendosjes së masave të sigurimit personal ndaj deputetit të kuvendit, nuk janë në pajtueshmëri me kushtetutën. Dhe kjo është gjithë thelbi atij diskutimi që ka zgjatur me javë të tëra nëse ishte apo jo kushtetuese. Po, kushtetuesja ka gjetur këto shkelje Indrit, atëherë pse u rrëzua kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike mbështetës të zotit Berisha? Shumë e drejtë pyetja jote, sepse gjykata kushtetuese ka konstatuar që edhe vetë pala ankimuese, pala pra që është drejtuar gjykatës, pretendon se është cënuar një kompetencë e kuvendit. Por nga ana tjetër gjykata kushtetuese thotë që në tilla raste, o duhet jetë vetë kuvendi që i drejtohet gjykatës kushtetuese sepse është palë e cënuar në kompetencën e vetë pra institucionit si kuvendi Republikës, ose një grup deputetësh duhet marrë një autorizim për të përfaqësuar kuvendin pranë gjykatës kushtetuese. Dhe nuk kemi asnjëra nga këto dy raste. Pra, gjykata thekson që deputetët në këtë rast, meqense janë palë që janë drejtuar gjykatës, duhet kishin marrë një autorizim nga kuvendi dhe nuk e kanë një gjë të tillë. Por nga ana tjetër thot duhet mund kishte qenë vetë kuvendi i Republikës që t'i drejtojë si gjykatës kushtetuese si palë të cilës i është cënuar e drejta, i është cënuar kompetenca, sepse gjykata bën një dallim, thot kjo është kompetencë kuvendit, jo kompetencë e deputetëve. E një grupi deputetësh. Dhe çfarë pasojë sjell kjo për kuvendin në këto kushte? Në këto kushte minimalisht i lind kuvendit le të themi përgjegjësia morale për ta bërë një lëvizje të tillë, sepse qartësisht arsyetimi i gjykatës kushtetuese pranon që ka një kompetencë të kuvendit që është cënuar dhe kuvendi si institucion ka automatikisht obligimin detyrimin moral që ta bëj këtë revizje, ti drejtohet. Ta bëj këtë Indrit. Absolutisht mund nuk ka asgjë që e pengon nëse do të ishte vullneti. Vullnet, po. Pra mund të pengohet politikisht, mund ta bëj kuvendi diçka të tillë. Për Sali Berishën? Undaj theksova për Sali Berishën, apo jo, këtu nuk përmëndet fare emri Sali Berisha, përmëndet një deputet i Republikës, një deputet i kuvendit, dhe përsa ko Sali Berisha është deputet i kuvendit, do duhet trajtuar si çdo deputet tjetër. Ndaj dhe unë theksova që kuvendi ka detyrimin moral që përballë këtij arsyetimi gjykatës kushtetuese, të vjet në lëvizje dhe ta bëj hapin ti drejtohet gjykatës kushtetuese, sepse vetë gjykata po i thotë automatikisht që të është cënuar një kompetencë, por duhet vish të më drejtohesh mua që të ta zgjidh problemin. Pra, nëse kuvendi dëshiron të bëjë sikur nuk e di. Ose ky grup deputetësh të marrë autorizim nga kuvendi, ose është vetë kuvendi si një palë, si një subjekt i cili mund të institucion, sepse gjykata thekson që bëhet fjalë për një konflikt institucional. Më lejo ta citoj, thotë, mbledhja e gjyqtarëve vlerëson se kërkuesi, pra deputetët, duke parashikuar se janë vendosur masa kufizuese të lirisë e një deputeti të Republikës, pa i kërkuar paraprakisht këtij të fundit autorizimin, është përqendruar në sferën, në mbrojtjen e sferës së veprimtarisë së kuvendit dhe jo të drejtave si pakicë parlamentare. Pra, ti ka ardhur te unë, i thotë gjykata kushtetuese deputetëve për të mbrojtur një të drejtë të kuvendit dhe jo një të drejtë tënde si pakicë, si grup i pakicës parlamentare. Ndaj thot duke kërkuesi, duke pohuar se konflikti i kompetencave dhe vetë deputetët kanë pranuar që të zgjidhet nga një anë dhe prokurorisë gjykatës nga ana tjetër, nuk ka paraqitur argumente që të provojnë se është palë në konflikt të kompetencave. Këtu për shkakun do të luante rol autorizimi
ose nga ana tjetër ajo që tham do të ishin kompetencë direkte. Lëvizja e radhës ose çfarë mund të bëjë tani grupi parlamentar i Partisë Demokratike është ose ti drejtohet për autorizim kuvendit dhe nëse ky fundit nuk ja jep atëre përgjegjësia i mbetet kuvendit. I mbetet përgjegjësia morale, sigurisht bëhet fjalë për përgjegjësi morale, nuk e di nëse mund flitet për përgjegjësi të tjera, këtu do duhet një interpretim i juristëve, në fakt dhe por minimalisht një përgjegjësi morale, unë thash kuvendi e ka që të vjet në lëvizje sepse gjykata kushtetuese po ja thot troç, por interesante është dhe ajo që mund të bëj vetë subjekti i cënuar. Gjykata kushtetuese në arsyetimin e vet pranon që vetë zoti Berisha, deputeti i cënuar, pra mund t'i drejtohet mbasi të jenë ezauruar të gjithë hallkat e tjera të procesit ankimues, thotë gjykata kushtetuese, mund t'i drejtohet si person, si deputet të cilët janë cënuar të drejtat, mund t'i drejtohet gjykatës kushtetuese dhe të kërkojë të drejtën aty. Pra, edhe nëse nuk e bën kuvendi, edhe nëse nuk e jep, le të themi, në një farë mënyre autorizimin, nëse do të ishte dëshirë e grupit të deputetëve të opozitës, vetë zoti Berisha, në momentin që i ka mbaruar të gjithë shkallët ankimuese, mund t'i drejtohet gjykatës kushtetuese, te ky arsyetim gjykata kushtetuese e njeh këtë drejtë dhe automatikisht ta vendos gjykatën në lëvizje, thotë mbledhja e gjyqtarëve çmon se vendime gjyqësore të kundërshtuara, duke qenë se i drejtohen një deputeti konkret, janë ngushtësisht personale. Përjedhoi kundërshtimi i tyre eventualisht edhe pranë gjykatës, pas shtërimit të mjeteve të zakonshme të ankimimit, është në të drejtën e atij individi, interesat e të cilit cënohen në mënyrë të drejtë për drejtë. Ky është paragrafi që i jep automatikisht të drejtën zotit Berisha, ti drejtohet në të ardhme gjykatës kushtetuese për të kërkuar të drejtën e tij. Në thelb, praktikisht se si qëndrojnë gjërat, gjykata kushtetuese e ka thënë vendimin e saj. Ky zbardhje këtë vendimi ka dhe një ti vendosim pak gjërat në kontekst. Ka dhe një vlerë sepse për pak ditë do duhet që të kemi janë ankimuar masat praktikisht masat e arrestit të shtëpisë për ta thjeshtuar. Po, do duhet të shprehet apeli dhe automatikisht zbardhja e këtij vendimi nga gjykata kushtetuese është e pamundur mos ndikojë në një farë mënyrë dhe apelin e gjykatës së posaçme, kur praktikisht vetë spakun dhe gjykatës së posaçme është gjendur në shkelet të kushtetutës nga... Gjukat apeli do të arëzoj masën arrestit në shtëpi. Bas këti vendimi... Bas këti vendimi të shohim se si do të... është e vështirë që mos... Praktikisht, nëse do të thjeshtonim të gjithë gjuhën juridike, mund të themi që gjukat e kushtetuese në gjithat debatin që zjati disa javë, kishtë apo jo të drejtë Spaku, apo kishtë apo jo të drejtë Sali Berisha, gjukat e kushtetuese i dha të drejtë Sali Berishës. Ky është thelbi të gjithë zbardhjes së këtij vendimi. Ndërtim falenderoj shumë për gjitha informacionet dhe sqarimin që i bëre këtij zhvillimi të minutave të fundit. Gjykata kushtetuese pra edhe një herë ka zbardhur vendimin e arsyetuar të fundvitit të kaluar kur kujtoi rrëzoi një grup të deputetëve të Partisë Demokratike mbështetës të zotit Berisha, të cilët atëherë ju drejtuan me një kërkesë për interpretim gjykatës kushtetuese për sa i përket masës së parë të sigurisë të vendosur ndaj zotit Berisha që ishte detyrim paraqitje dhe bllokimi i pasaportës. Një hapësirë publicitare sërish pas pak bashkë.
Pas refuzimit nga SPAK, Sali Berisha do të avijoj në gjukat betejën e tij për të marrë pjesë në seancat plenare. A dy siguroi një kopje të vendimit të SPAK, u zbardhën edhe arsyet pse Berisha nuk u lejua të dalë nga arresti shtëpiak për të shkuar në parlament. Avokatët e ish kryeministrit Sali Berisha i than A2 CNN se do të ankimojnë në gjykatën e posaçme vendimin e SPAK për moslejimin e pjesëmarrjes së klientit të tyre deputet në seancat plenare të parlamentit. Vendimi negativ ndaj kërkesës së Berishës u njoftua zyrtarisht nga SPAK këtë të premte. Sipas tij, ish kryeministri nuk mund të dalë nga izolimi shtëpiak për të shkuar në kuvend. Në vendimin e refuzimit, prokurorët që po hetojnë Berishën, Enkeleda Milona dhe Arben Kraja, arsyetonin se sipas ligjit, për personat në mas sigurie arrest në shtëpi, vlejnë të njëjtat rregulla si për ata që janë në paraburgim. E drejta për të ushtruar profesionin apo qoftë mandatin e fituar nga zgjedhjet për në kuvend, duhet të konsiderohet si e papajtueshme me zbatimin e masës së sigurimit arrest në shtëpi. Ashtu siç është e papajtueshme edhe për çdo qytetar tjetër që i nënshtrohet kësaj mase, e drejta për të shkuar në punë. Notej duke ju referuar vendimit të gjykatës së lartë të nëntorit 2015, që refuzoi kërkesën e ish deputetit Mark Froku atë kohë në paraburgim për të marrë pjesë në seancat plenare. Prokurorët e SPAK arsyetonin se leje të veçanta për deputet të izoluar nga masa sigurie nuk parashikohen as në ligj. Në rast se legjislatori do të kishte për qëllim që deputetit nuk duhet në asnjë mënyrë të interpretet mundësia për të marrë pjesë në punimet e kuvendit, atëherë do të kishte bërë parashikime të tjera, si në kushtetut, ashtu edhe në ligjin procedural penal. Kjo gjë e tillë nuk ka ndodhur. Ndërsa ende nuk dihet qëndrimi që do të mbajë gjykata për këtë çështje dhe as se sa do të zgjas hetimi i SPAK ndaj ish kryeministrit, duket se ndalimi për 6 muaj i pjesëmarrjes së tij në parlament mund të çojë deri në djegjen e mandatit të tij të deputetit. E ne do të vazhdojmë të flasim për dosjen Berisha dhe për përballjen e ish kryeministrit me drejtësinë. Me mua në studio është avokati Edmond Petraj. Mirëseri në studio zoti Petraj. Kënaqësi të kemi në studio. Pak më herët ne përsollëm një lajm të minutave të fundit edhe me shpjegimin e kolegut Indrit Maraku për vendimin e arsyetuar të gjykatës kushtetuese, e cila kujtojmë vitin e kaluar rrëzoi kërkesën e një grupi të deputetëve të Partisë Demokratike për sa i përket interpretimit të masës së dhënë nga GJKO për zotin Berisha, masën e tij të parë detyrim paraqitje. Dhe sipas gjetjes së gjykatës kushtetuese, GJKO dhe SPAK kam bërë shkelje në këtë rast për ta kuptuar më qartë zoti Petraj? Po të nëse e marr mend që kemi diskutuar pjesën kronologjike të logjikës së shqyrtimit të procesit nga fillimi që më morë si person në nëhetim për dyshimin e kryerjet e veprës penale e tjera e tjera. Zoti Berisha kishte të drejtën e zotit që mund ta bënte këtë betejë dhe në gjykat dhe këtë sot që ne kemi nga gjykata kushtetuese mund ta interpretonte atje dhe vetë gjykata që kishte dhënë masën e sigurisë duhet të bënte interpretimin direkt. Po? Pra, ky ishte hapi vendimtar i Berishës i cili do të fuqizonte atë më tepër për sa i përket të drejtës së vet dhe për një hetim të pavarur. Tani për sa i përket raportit që është bërë një kërkesë në gjykatën kushtetuese nga një e pesta anëtarëve të kuvendit, i fjalë dhe kërkohet interpretimi nga kushtetuese. Interpretimi i nenit për katës, atëre ka një logjikë. Gjykata duhet ta kalonte në shqyrtim çështjen, për mendimin tim, sepse ata nuk kanë kaluar në pjesën që e kemi cilësuar personin i cili kështu, por është përmendur subjekti i cili është person i cili po kërkohet nga për hetime, për një masë sigurie e tjera të zotit Berisha dhe për mendimin tim duhet kalonte në seancë për ta shqyrtuar këtë seri. Kjo nuk e pengonte. Pra unë shikoj çik duke lexuar dhe sot vendimin dhe objektin që kam përpara, them me bindje që gjykata duhej ta kalonte dhe ta shqyrtonte. Në fund fundit i jepte përgjigje, i jepte interpretim për nenet të cilët kishin kërkuar. Po të shikosh pasaj për legitimitetin e palëve të tjera, vetë gjykata e ka përcaktuar vetë që po jemi dakord që edhe mund të kërkojë të tjera, po pasaj thotë nuk e pranon.
Për mendimin tim është një gafë procedurale e tyre, që ata duhet ta merrin shqyrtim këtë. Por, në fund fundit, sepse ata gaz arsye timi kanë gjetur shkelje zoti Petraj. Pra, ku gjen shkelje në këtë rast? Pse rrëzohet kërkesa e grupit të deputetëve? Kjo ka të bëjë vetëm me palën kërkuese? Domethënë, shikoj, ka një logjikë si kjo pjesa. Sipas kushtetueses problemi që ndron tek ai që e kërkon, le të themi? Shikoj, jemi në dy raste. Më e thjeshtë ishte kjo që për mendimin tim kjo është legjitime. Kërkesa e tyre është legjitime. Është legjitime. Kjo e grupit deputetëve për mendimin tim tani që po shikoj objektin e gjitha këto, nuk përfshihet Berisha këtu. Këta kërkojnë interpretim të këtyre neneve. Kjo është korrekte. Por në rastin e fjalë mendoj që zoti Berisha duhet ta kisha bërë dhe vetë kërkesën për interpretimin dhe për të shpjeguar arsyetimet e duhura. Thoni vetë Berisha si individ. Si individ. Sepse këtu nuk kemi ish kryeministrin apo deputetin apo tjera tjera. Kemi personin fizik Berisha. Berisha është personi dyshuar që hetohet për një vepër të caktuar penale. Tani, mendoj që Berisha duhet kishe fituar kohë në kjo, jo ta linde deri këtu, dhe gjukata do t'a kalonde në shqyrtim, pa tjetër kërkesën e Berishës, por dhe këtë duhet t'a kalonde. Pra gjukata duhet t'a interpreton të këtë, edhe pse nuk e ka pranuar, okay. Por grupi deputetëve e ka arsyetuar me logjikën e vetë, juridike, se është bëna grup specialistash, që ajo duket korrekte përsa i përket... E quani një shkelje procedurale nga ana e kushtetueses faktin që nuk e mori në shqyrtim? Përmendimi po. Përmendimin tim po. Dhe në kushtet që jemi të tilla, mendoj se një kërkes e zotit Berisha direkt në kushtetuese, kam përshtypjen që do t'i japi... Qëfar mund të ndodhë tani? Do me thënë, qëfar mund të bëjt tani zotit Berisha, grupi zotit Berisha? Këta nuk përdore... Mund t'i drejtojnë sërish kushtetueses nëse do ketë një autorizim nga kuvendi? Ose ndryshon? Këta nuk autorizimi kuvendit ata janë me 1/5 atyre antarëm. Që grupi kërkuesve ata e kanë mandatin. Pse duhet të marrin lejen a kuvendi ata për të dorëzuar një kërkesë në kushtetuese? Ata janë deputetë kuvendit të Shqipërisë. Janë direkt në përballje me kushtetutën, në zbatimin e kushtetutës. Kush më tepër se deputetët janë direkt me kushtetutën? Po nëse ndodhet e njëjta, nëse bëhet e njëjta kërkesë, ndoshta duhet të jetë sërish e njëjta përgjigje. Nuk shurtohet një e pesta e deputetëve, pra çfarë duhet të ndryshojë? Për mendimin tim ajo nuk ngre pesh fare, por ajo duhet të kishte kaluar. Për mendimin tim duhet kishë kaluar. Tani kjo pjesë autorizimit, që janë apo se janë ata, dihet që janë pjesë kërkuese se janë vetë vendosur. Vetë kuvendi mund t'i drejtohet të zoti Petraj? Vetë kuvendi? Vetë kuvendi. Kuvendi nuk i drejtohet. Nuk besoj se i drejtohet, sepse është ajo pjesa e mund ta bëjnë ata, janë se nuk i detyron dot njëri. E kuptoj. Për vetë se deputetët për kast një grupi të caktuar deputetësh që mund të bëjë kërkesën. Ata nuk e bëjnë. Atëherë ngelet ose do të marrë autorizimin ashtu siç është kërkuar nga në arsyetim, ose do të bëjnë, zoti Berisha duhet bëjë vetë kërkesën direkt atje dhe ta përdori si argument për të rrëzuar të gjithë vendimet, se tani mbien të gjithë vendimet. Do të mbien të gjithë vendimet, edhe masa e sigurisë të gjitha. Nëse gjykata mund të ndalemi pikë këtu në datën 24 janar, gjykata apeli do të marrë një vendim për zotin Berisha. Po do të marrë për pjesën e ankimimit. Po, për ankimin, për masën e arrestit në shtëpi mund të ndikojë ky vendim i gjykatës së zbardhur? Kam përshtypjen që ky vendim nuk e prek zotin Berisha, sepse nuk është direkt zoti Berisha, por nëse do ta kishte bërë kërkesën vetë. Kjo ka të bëjë me hetimin për zotin Berisha. Kjo ka të bëjë me logjikën dhe veprimin. Ata kanë kërkuar interpretimin përfundimtar të masës së sigurisë. Të nenit 73.2 të Kushtetutës së Republikës Shqipërisë. Të nenit. Pra kjo ka të bëjë me nenin. Kjo ka të bëjë me nenin dhe me kushtetutën. Dhe arsyetimi që është poshtë tek objekti, që më duket korrekt, përsa i përket saj, i përcaktuar me një bazë ligjore logjike, që është shumë korrekte, shikoj që gjukata do ta kishte marrë në shqyrtim këtë. Pra kjo nuk ka të bëjë me hetimin, me masën e arrestit në shtëpi për zonën Berisha. Kjo nuk e përbën, por është një shkak indici që Berisha t'i drejtohet. Shikoj, do të dishin diçka, mënyra se si vepron një jurist nga juristi, në mënyrën e strategjisë që vepron një avokat nga një avokat tjetër, ka formën e vetë të betejës juridike për subjektin që përfaqëson. Kështu që në kushtet që jemi Berisha, nëse do të kishe këtë vendim sot, do kishe rrëzuar gjithë vendimet. Do të kishe rrëzuar gjitha vendimet. Që nga masa e sigurisë, të parën, që nga pasaporta,
që nga vendimi... Mund të bëhet një gjë e tillë tani? Nëse do të kishim, thash, direkte, ish kryeministrin, kërkus... Kërkus direkte në kushtetuese për interpretimin e kësaj, mendoj që do të... Po mund të bëj Zoti Berisha tani? Pa tjetër që mund të bëjmë. Është i cënuar direkte, edhe pjesa tani që është kërkuar të vende, të vejnë në parlament e tjera, tjera, të vejnë në kuvende, në punimet e kuvendit e tjera, ati nëse nuk është preur gjukata, nuk mund të pengohet. Në orarin dhe kohën e caktuar, ai mund të shkojë, nëse nuk është, sepse nuk është ndërprerë vëmendaria politike si deputet aty. Ai nuk është izoluar dhe si deputet. Ai mandatin duhet ta ushtrojë. Ai ka një shkak i cili është në arrest shtëpie. Për mendimin tim Berisha, Zoti Berisha duhet ta kërkojë këtë direkte për mendimin tim. Tashmë me dhe ai e përdor si shkak të arsyeshëm për zvendësim mase direkte dhe Mendoj që bjen të gjitha vendimet. Si individ, duhet i drejtohet vetë Zoti Berisha, gjykatës kushtetuese. Edhe nëse ky vendim do t'ishte marrë parasysh, do të kishe kaluar ky vendim, do t'ishte shqyrtuar dhe mos të nxjerrë një shkak përveç vetëm për autorizimin, sepse më duket pa sens, ata janë deputet, janë ligjvënës dhe kërkojnë direkt interpretimi, si interpretohet ky nen i kushtetutës. Okay. Ja kërkojnë gjykuat kushtetuese. Ishte i qartë këtë pjesë zoti Petraj. Tani, në datën sikurse thash, në datën 24 janar apeli do të marrë në shqyrtim masën e sigurisë. Masën arrest ndërsa në datën 23 janar, një ditë më përpara zoti Berisha do të merret në pyetje nga SPAK. Çfarë? Nuk e pengon marrë në pyetje. Pikërisht këtë datë dia unë. Nëse apeli e ndryshon masën e sigurisë, ka lidhje kjo me hetimin që zhvillohet, që zhvillohet. Jo, kjo është vetëm për masën e sigurisë personale, nuk ka lidhje me këtë. Nuk ka lidhje me hetimin. Këto jemi në masat e sigurive. Pra, Zoti Berisha vazhdon të hetohet. Vazhdon të hetohet, si i dyshuar për kryerjen e asaj vepre penale të cilët ai mendon që mendon SPAK-u se mund të akuzojë nesër. Por që nuk ka lidhje. Ati do t'japi dëshmi, do t'japi deklarat, për sa i përket rrethanave të çështjes, do pyetet për vendimet të caktuara, për çështjet e caktuara, por që, shikom, edhe njërë, pjesa e hetimit, nuk ka lidhje me pjesën e masës sigurisë. E kuptuam të. Masa e sigurisë është një dosje më vete. E qartë. Pra këtu jemi, është tani, ndërsa hetimi, marrje në pyetje, është pjesë e procedurave që vazhdojnë hetimi para prakë. Tani, ndua dhe diçka. Apeli vendos për një masë sigurie gjithmonë ose të njëjtë me atë që ka vendosur gjykoko ose më të butë? Patjetër. Mund të vendosi për shkak të hetojë zoti Berisha në gjendje të lirë? Patjetër. Është në dorën patjetër. Me diçka të tillë. Po ajo mund të vendosi për ndryshimin e masës sigurisë. Është kërkuar arresti me arresti i shtëpisë. Dy gjëra janë, ose e shtrëngon ose do ta zbusi masën e sigurisë, që ta bëj ose detyrim ta çojë detyrim paraqitje, ose do ta hetojë në gjendje të lirë. Pra nuk përbën element. E kuptoj. Por që në kushtet që jemi, me firmuam ka bërë shumë çudi, dhe vetë tani që më ra në dorë kjo, unë do të vendosoj një komplet këtë që të shikoj arsyetimin logjik. Mua nuk më duket e pranueshme pse nuk e ka kaluar. Pse nuk duhet ta kaloni me firmë në këtë formë, gjykata kushtetuese duhet ta kishte bërë interpretimin e vet. Është qartë. Dhe nëse do të ishte dhënë ky vendim dhe të ishte kaluar në gjykatën kushtetuese, të kishte dalë me një arsyetim të plot, mendimi i të gjithëve, mendoj që kjo do përdorej si shkak i arsyeshëm për masën e sigurisë. Po në kushtet që jemi kjo nuk përdoret. E qartë. Nëse zoti Berisha nuk paraqitet në datën 23 janar për të marrë në pyetje, çfarë ndodh me të? Shiko, ka marrja në pyetje nuk përbën element që ai edhe mund ta shtyë atë ditë. Nuk duhet të jap deklaratë në këtë moment, e shtuim për një afat tjetër. Kjo nuk përbën element dhe nuk e acaron pjesën e hetimit para prake, dhe nuk e pengon hetimin para prake. Nuk do t'ja deklarat tani, do jap në një fazë të dytë. Dhe ka dy raste, ose thritet zoti Berisha dhe shkon të struktura e posaçme, ose grupi prokurorve shkon në ambjendet ku është të shtëpi e tjetë. Pra, ka dy gjëra, por në kushtet që jemi kam përshtypjen që do shkoj tek struktura e posaçme. Dhe atje bëhet shoqërimi i detyrueshëm që bëhet me organet me pjesën e policisë. Ata të marrin të shoqërojnë deri te kështu është logjika të paktën e arrestit të shtëpisë. Mendoj që
Çështja e Zotit Berisha, un po e them tani me bindje. I kam parë në shumë linje. Berisha është i fituar me këtë kazus. Berisha e ka fituar betejën. Për mendimin tim Berisha e ka fituar sepse po ende tani vetëm dua të kuptoj diçka. Sepse vazhdimisht në bisedat që bëjmë, mbështetësit e Zotit Berisha thonë që për Zotin Berisha nuk ka asnjë akuzë. Jo, shko, dhe njërë. Pra, a që duhet të di unë, ju mendoni se është i fituar edhe pa u shpallur ende një akuzë për Zotin Berisha? Shko, thuet, shko si shprehet. Po. Personi nën hetim, i dyshuar për kryerjen e veprës penale, të korrupsionit pasiv e kryer në bashkëpunim, personi i dyshuar dhe që hetohet për këtë vepër penale. Pra, kjo është një akuzë që vepër penale që nesër konfigurohet në akuzë të plotë të Zotit Berisha. Okay. Por që të vish deri te kjo akuzë, te ky hetim që bëhet për këtë, kam përshtypjen që këto nuk qëndrojnë këto do të bjen. Nëse ka diçka tjetër, sepse ky është pjesa të cilën Berisha për mendimin tim duhet të shkonte të paraqitet në gjykat. Ata e futën në procedurë ish kryeministën. Tani e futën në masën që ai nuk zbatoi vendimin e gjykatës. Pra tani kemi pjesën procedurale. Nuk kemi më të pjesa e vendimit të masës sigurisë. Pra logjika të cilën ka sot Zoti Berisha për këtë hetim që i bë, ky është i rrëzuar, nuk ka lidhje kjo, nuk lidhet ky gjykun, sepse vendimet janë kolegjale edhe të tjera të tjera. Pa thënë, ky është një mendim, pra e ka logjik dhe ju do të për mendimin tim, kjo nuk qëndron. Nëse ka, ata do të ndryshojnë akuzën. Nesër, gjatë hetimit para prag, do të kemi një akuzë tjetër, do të kemi një vepër penale tjetër që do të hetohet për një vepër penale tjetër. Është tjetër gjë, po për në kushtet që jemi, ndërkohë që unë mendoj që e them me bindje këtë që ajo ka për të rënë ajo si pjesë hetimore. Tani Berisha nuk çfarë hapash ligjor mund të ndjek tani Zoti Berisha avokatët e tij? Çfarë i mbetet në këto kushte? Çfarë mund të bëjë? Ata i kanë bërë të gjitha përpjekjet, i kanë bërë të gjitha përpjekjet. Shumë ose do ishit ju sot avokati Zotit Berisha? Shikoj, unë nëse do të isha unë do ta sugjeroja që të shkonim që në shkallën e parë. Betejën ta fillonim atje. Dhe e gjithë betejë do të vazhdonte rrugës të vinim deri në pikën e gjykatës kushtetuese, të shprehej në gjykatë e lartë apo ta bënte direkt në gjykatën kushtetuese. Kështu që se e kishte tagrin. Është e kishte tagrin që mund ta bënte. Kështu që ai do ta rrëzonte nëse gjykata kushtetuese shprehet që kemi shkelje dhe te i kalim kompetencas nga dy strukturat, ka rënë gjitha vendimet. Bien gjitha vendimet, që është dhënë, që nga masa sigurisë, që nga pasaporta, etj. Etj. Pra, nëse jemi në këto kushte, nëse do kishte direkt, Zoti Berisha, të kishte një kërkesë direkte për kushtetuese, kjo përbënte si shkak të arsyeshëm për zvendësimin e masës dhe e merrte si shkak të arsyeshëm për të lënë lirë Zoti Berisha. Në fjalë që hetimi të vazhdonte, po të vazhdonte i lirë. Jo, e shihni si një proces që do të vazhdojë gjatë Zoti Petraj, do të marr shumë kohë apo kam përshtypjen që do të marrë pak kohë në pjesën e hetimit para prak, por që kam përshtypjen që organi i strukturës pasazhme duhet të bëjë llogaritë mirë për këtë hetim që po i bën për këtë lloj vepër penale, zot kryeministë, sepse ajo pse toni llogarit mirë, domethënë si ta sepse nëse ajo i rrëzohet, çfarë do të ngeli? Gjithë kjo zhurm, gjithë kjo cënim etj etj, kjo është i kosto për mendimin tim. Kështu që vet prokurorët duhet ta japin dhe ta arsyetojnë pse nuk e kanë zbatuar. Nuk mund të jepet vetëm një deklaratë që e dha në sallën e kuvendit. Jo, nuk bëhet ashtu. Ata duhet ta japin dhe duhet ta interpretojnë përse nuk u bë në konform rregullave të tjera me autorizime të tjera me kërkesë. Sepse nëse do të ishte bërë ashtu siç shprehet gjykata kushtetuese, tani që i shikon disa element apo grupi i deputetëve 1/5 që unë shikoj pak konfliktuale të gjitha situatë. Edhe duke parë dhe analogjin, duke bërë gjithë rrugtimin që i mbledhur të gjitha nga pika e parë dhe deri tani sa kemi ardhur, shikoj që ka për të rënë gjithçka. Unë e shikoj me Zoti Petra, më tha që gjykata kushtetuese ka bërë shkele procedurale. Po pse nuk duhet ta merrte, sepse cili është autorizimi? Vetëm diçka, ka nuanca ngjyrim politik. Mund të shkojë deri aty gjykata kushtetuese?
do guxonit të thoshe diçka të tilla, po? Nuk jam në gjendje ta them, por që në përgjithësi gjyqtarët vendosin me bindje të brendshme. Pra kështu e kanë këtë, sepse vendosa i me bindje, si pas bindjes tia, nuk e pranon këtë. Dhe kur është relator direkt i çështës që e merr direkt, bindja po si pas ligjit tani. Tani ata e kanë me bindje, në Shqipëri funksionon bindja, dyshimi i arsyeshëm dhe bindja e brendshme e gjyqtarit, me arsyetimin se si... Dakor, po flasim për gjykatën kushtetuese në këtë rast. Se janë të ndarë, kujton? Ja, një lloj janë ato. Nuk ka, ligji është një lloj, që nga shkalla e parë deri në kushtetuese. Këta i kanë lënë gjyqtarët që mund të vendosin sipas dëshirës. Për mendimin tim, nëse ka element që pas arsyetimit nuk e kanë marrë në shqyrtim, relatori përkatës kanë përshtypjen që nga vetë ky grup deputetësh mund ta kallëzojë këtë gjyqtarë që ka bërë relativin e çështjes. Mund të kallëzojë direkt. Po, direkt. Është organi më i lartë. Si? Po pse nuk janë pa prekshëm ata? Ata mund ta prekin grupi deputetëve, i cili është cënuar, domethënë që mund ta marrin hapi radhës. Hapi radhës i këtyre është që këta mund ta marrin dhe mund të, nëse e shikojnë të arsyeshëm me grupin e tyre të juristave, ata edhe mund ta kallëzojnë penalisht direkt për shpërdorim të tyre. Po, që ka dhënë këtë vendim. Po, e qartë. Zoti Petre, unë falenderoj shumë. Faleminderit shumë për intervistën, për gjitha sqarimet që na dhatë. Faleminderit. Pas pak bllokohet mbledhja e parë e Komisionit të Reformës Zgjedhore, pas gati një vit pushim, rikthimi i anëtarëve në komision ishte i pamundur për shkak se demokratët e rithemelimit dhe të gazmend Bardhit bllokuan karriget, socialistët Gjiknuri dhe Klosi deklaruan se reforma do të bëhet me apo pa opozitën. Nuk bllokuam reformën, por ishte një farsë u kundërpërgjigj Bardhit. Komisioni Reformës Zgjedhore dështoi të ulte palët për të diskutuar pasi opozita e bllokoi atë me argumentin se kërkojnë ndryshimin e bashkëkryetarit Ekel Edali Beaj, nga ana tjetër i besuari Lulzim Bashës kërkoi ndihmën e Lindit Anikollës, ndërsa majoranca pralajmëron demokratët se që ka edhe ajo planet e saj për reformën zgjedhore. As reforma zgjedhore nuk e zmbrap si opozitën nga aksioni bllokues në kuvend, ku nuk lejoj që lejen e punimeve të komisionit të posaçëm. Të shumt në numër mbi populluan sallën e mbledhjes, duke mos u lënë as vend për të ulur deputetëve antar të Partisë Socialiste. Në karrigen e bashkëkryetarit socialist Damian Gjiknuri ul Albana Vokshi, bashkëkryetari tjetër Enkel Edali Beaj as nuk u shfaq dhe Lindita Metaliaj e pati të lehtë t'ia bllokonte ulsën. Replikat me tonet të larta mes Flamur Nokës dhe Damian Gjiknurit u mundua t'i zbus Fatmir Mediu, i cili për disa qaste i soli busqeshën deputetit socialist. Nga radhët e majorancës, ai që u lodh më shpejt nga të qëndruarit në këmbë ishte Blendi Klosi, duke braktisur i pari mbledhjen e paqelur ende. Ka zënë vendin mua. Mama ka dhënë vendin popullit me votën e tij për ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Pasi nuk i bindi dot demokratët për të vijuar mbledhjen, bashkëkryetari socialist jashtë tregoi edhe dy anëtarët e komisionit, të cilët nuk i kishte parë. Zoti Bilik Bashi nuk e kishin sjell. Jo, po hiçi. Edhe Ali Ben siç duket nuk e kanë lejuar të vijë. Nëse opozita nuk do të bëhet pjesë, do gjenë në një mënyrë që reforma të shtyhet përpara. Moslejimin e zhvillimit të mbledhjes së komisionit, kreu i grupit parlamentar demokrat e argumenton me vendimin e majorancës për të mbajtur si bashkëkryetar të opozitës Enkel Edali Beaj kundër vullnetit të tyre. I dhan besimin për dy vite ta bënin reformën zgjedhore, e mbajtën të bllokuar. Kan humbur besimin e atyre që i kanë mandatuar. Sot opozita nuk ka bllokuar komisionin e reformës zgjedhore. Është majoranca që ka bllokuar pjesëmarrjen e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore, sepse ka si qëllim të bllokojë reformën zgjedhore. Skenat e para përmes medias nga selia provizore e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, Enkel Edali Beaj i quajti veprime të turpshme të demokratëve, ndërsa për të vijuar me komisionin e reformës zgjedhore kërkoi ndihmën e kryetares së kuvendit Lindita Nikolla. Kryetaria e kuvendit Zoja Nikolli duhet të siguroj mbarvajtjen e procesit, e për këtë, me instrumentat që ja kanë dorë, do duhet një orë e më parë të marrë masat.
E dim mirë, e dim shumë mirë që shfaqjet të tilla të shëmtuara janë në funksion të pushtetit e janë në funksion të kryeministrit. Skenat në kryesinë e kuvendit nga godina përballë kryeministrisë janë lexuar si një refuzim i opozitës për të përballur me argumenta me mazhorancën. Nëpërmjet një reagimi, ministrja e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiro Pali, paralajmëron Partinë Demokratike që të mos harrojë se Partia Socialiste nuk do t'i presë pafund, pasi ka dhe ajo idetë saja për reformën zgjedhore. Ilir Meta e quan Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore si një farsë. Sipas kreut të Partisë së Lirisë, bashkëkryesimi dhe shumica e anëtarëve i takon asaj që ai e quan opozitrale. Përballë paralajmërimeve të mazhorancës se mund ta miratojë në mënyrë të njashme reformën zgjedhore, dy CNN pyeti Metën nëse edhe kjo reformë mund të miratohet pa opozitën, siç ndodhi për ndarjen territoriale të vitit 2014. Partia e Liris i ka gati propozimet e saj për reformën zgjedhore, por nuk do i depozitojnë në komisionin aktual. Këtë deklaroi kreu i saj Ilir Meta, duke e cilësuar si farsë për bërjen e këtij komisioni. Sipas tij, qeveria nuk do që të bëjë një reformë në bashkëpunim me opozitën. Në të kundërt, thotë se bashkëkryesimi do ishte edhe në asaj që ai e quan opozita e vërtet. Është shumë e qartë që bashkëkryesimi i takon opozitës dhe është shumë e qartë raporti i forcave në opozit, raporti i forcave në parlament. A dy CNN i rikujtoi se në vitin 2014, kur bashkëqeverisë me Edi Ramën miratuan pa opozitën reformën administrative territoriale, Meta shpjegon pse nuk heq paralele mes dy zhvillimeve politike. Edhe është një shprehje shumë e gjetur që në nivelet e larta zakonisht nuk ka gabime, por ka tradhti. Partia Demokratike zgjodhi të bojkotonte. Në vlerësimin tim sot, ishte një marrëveshje e qartë që atëherë midis Bashës edhe Ramës. Sepse nuk ishte asnjë arsye pse të bojkotonte, përderisa kjo ishte një reformë madhore, e para, e dyta, kjo ishte një reformë e domosdoshme. Nuk pranon të komentoj firmën e Bajram Begaj që dekretoj ligjin për komisionet e timore, por zgjodhi të veqoj se edhe presidenti që pasoj në kryet të shtetit ka dalluar e gres në draftin e mazhorancës. Ligji i bërë nga mazhoranca ishte dhe mbetet qartësisht një ligjë minues të cilin për fat mirë ka konfirmuar edhe vetë presidenti aktual, duke e vlerësuar si regresiv. Pasoj, arsye përse është firmosur, mbetet një e drejtë e ti. Pavarësisht dekretit prezidencial, Meta i qëndron mendimit se ligji i ri cenon transparencën dhe llogaridhënien në parlament. Cili është qëndrimi i Partisë së Lirisë në raport? Do të vazhdojmë një bisedë në këto momente duke mbetur tek aktualiteti politik, tek ngjarja e paraditës së sotme, mbledhja e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Në fakt nuk pati asnjë mbledhje, por gjitha këto se çfarë ndodhi, un kam në studio deputetin e Partisë Demokratike, zotin Aslan Dojgjani. Mirë se erdhe zoti Dojgjani. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që erdhët në studion e A2 CNN për të folur për atë se çfarë ka ndodhur sot. Kishte gati një muaj që nuk mblidhej Komisioni Posaçëm Reformës Zgjedhore, por dhe le të themi nuk ka patur një mbledhje. E jo më një produkt pastaj. Përse? Në fakt, Komisioni për Reformën Zgjedhore ka 3 vjet që kur është miratuar nuk është mbledhur asnjëherë dhe është mbledhur sot, po themi u tentuar të mblidhej, si në fakt nuk u mblodh, për faktin që ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike kemi quar një listë tjetër në përbërje të Komision për Reformën Zgjedhore. Pra nuk janë këta deputet të cilët u supozua që janë antarët Komisionit për Reformën Zgjedhore. Ne si grupë parlamentar kemi quar personat të tjerë, deputet Partisë Demokratike dhe bashkëkryetarin e Reformën Zgjedhore, ne kemi Oert Bylyk Bashin dhe antarët të cilët të i pamë sot që dolën në një konferencë për shtypë për të informuar opinionin publik që nuk jemi ne që po e pengojmë Komisionin për Reformën Zgjedhore, por është mazhoranca të cilës nuk i intereson reforma zgjedhore, duke përdorur
disa deputet tjerë partijës demokratike, cilët fatkesisht me dashje apo pa dashje po i shërben kësaj qeverie, po i shërben Edi Ramës që nuk e do reformën zgjedhore. Prandaj ne kemi vendosur si opozit, jo vetëm për reformën zgjedhore, por edhe për komisionet hetimore, kemi kaluar, kemi marrë një vendim në të cilët kemi vendosur që të mos ketë normalitet. E qartë. Të mos ketë normalitet në parlament pasi Edi Rama po zgjeson parlamentin. Edi Rama po ka kapur gjitha pushtetet dhe po tenton që të na caktojë dhe kush do të jetë kryetari, bashkëkryetari i reformës zgjedhore. Pra, imagjino se sa i pangopur është në kuptimin figurativ të fjalës që i ka kap të gjitha pushtetet, po do të kap edhe bashkëkryetarin e reformës zgjedhore. Në një kohë që, po të shikosh historinë e zgjedhjeve në këto 20 vite, reforma zgjedhore është bërë në mënyrë konsensuale, pra është bërë nga të gjithë faktorët politikë. Si pas peshës që kanë partit politike, kanë marë pjesë duke përshirë dhe partit e vongla. Parlamentarë kanë marë pjesë me nga një apo dy përfaqësues në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe janë vendosur rregulla të cilët për të garantuar një sistem zgjedhor pavarësisht se këtu përveç rregullave të lojës po themi që mund vendosen dhe duhet vendosen në mënyrë konsensuale, bashkarisht duhet të vendosë dhe të ketë një garanci të sistemi zgjedhor, pasi pam në zgjedhjet e kaluara edhe në zgjedhjet më parshme dhe gjithmonë historikisht edhe raporti ose bëhe Odirit kanë thënë që këto zgjedhje janë më të mira se sa më parshme, por kishte probleme, ndërsa kohët e fundit, vitet e fundit ka pas probleme të jashtëzakonshme. Pra kemi edhe në zgjedhjet 14 maj të 2021-shin u intimiduan zgjedhësit nëpërmjet. Do flasim zoti, po do të mbetemi pak edhe tek mbledhja e sotme. Po. Ju thatë që anormaliteti do të vazhdojë dhe ne kemi parë në parlament, u pa edhe sot. Kjo ishte edhe arsyeja që ju kishit bllokuar karriget, le të themi, e kolegëve tuaj socialist. U ankua zoti Klosi, nuk më kishin lënë një karrige. Zoti Klosi kishte karrige plot për të ulur aty dhe nuk ose ndaloi kush, por ata e kanë bërë këtë skenë vetë që të dështoj kjo mbledhje, sepse fakti që ti më cakton... Cila ishte skena, ose skema që kështë bërë partijë socialistë? Që ata sjellin disa të tjerë aty që bashkëkryetarë këtë Ali Bejn, që nuk është i caktuar nga grupi parlamentar. Pra, a i vjen në cilësinë e rolit të një bashkëkryetari për reformën zgjedhore, në një kohë që ne rrëth 50 deputet kemi propozuar Oert Bilikbashin dhe disa persona tjerë, sigurisht ndaj mund të marë pjesë me atë grupimin e vetë që ka mund të marë pjesë pa tjetër, si antar, po jo bashkëkryetari reformës zgjedhore. Pra, në historikun e zgjedhjeve, në reformën zgjedhore, në këto komisionet janë përfaqësuar si pas peshës, që do të them, si pas numrit të deputetve të partive politike. Pra, edhe partit e vogla kanë pas nga një antar, edhe, po partit e mdhaja, mbi bazën e numrave që kanë më shumë. Dhe në fundit është vendosur që mbi disë mazhorancës dhe opozitës të ketë një balancim të numrave me qëllim që të shkohet në një palë zgjedhje. Bashkëkryetari në një komisioni, zoti Dogjani, e zgjedh grupi parlamentar apo partia, kryetari partisë? Grupi parlamentar. Pra, nga ana procedurale. E zgjedh grupi parlamentar. Qoftë kryetari të komisioneve hetimore, qoftë të gjitha ne si grupi parlamentar dhe partia është një. Pra ne, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ne kemi firmosur dhe kemi quar, nuk ne zgjedh dot asnjë përfaqësues tonë në parlament. A zgjidhet nga parlamenti bashkëkryetari i reformës zgjedhore? Po, nuk zgjidhet nga partia. Partia ta zgjedh ta majë atje këtë të doje si ekspertë, të bëje çfarë të doje brenda partisë ti, kudo që të jetë. Po çdo përfaqësues i partive politike që ka të bëjë me parlamentin që janë antarë të kuvendit, do më thënë, deputet zgjidhen në përmet votimit për të propozuar nga grupet parlamentare. Ti nuk ma cakton do të mu. E qartë. Pra kjo është e gjithë, por thash, cili është qëllimi më zhërancës. Qëllimi më zhërancës është që mos e bëjë reformën zgjedhore. Pse? Sepse edhe për herë të parë, sepse në një lojë rregullat duhet të jenë barabarta. Ne këtë kërkojmë. Në fund fundit, çfarë kërkojmë ne? Të zbatohen ato rekomandimet ose bë Odirit.
për të bëhet një reform ose të zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese është shprehur dhe ka thënë të dilet me lista të hapura. Por edhe për garancitë e sistemit, që të mos vjedhet vota, që të mos bliet vota, që grupet kriminale mos të ndikojnë në ndërgjegjen e njerëzve për të votuar për X parti apo për që administrata të jetë depolitizuar, edhe administrata e zgjedhore, por edhe administratat mos përzihet në punë për të intimiduar njerëzit për të kaluar votën në funksion të një partie. Pra, këto kemi kërkuar ne, por për të bërë këto... Këto i kërkon dhe Lulzim Basha, zotit do gjani, edhe sot... Edhe Lulzim Basha të dhja ati. Edhe sot i ka në konferens për shtyp, vazhdimisht, lizat e hapur, është një ndër le temi armët më të forta që ka sot Lulzim Basha. Lulzim Basha e ka pas mundësin, e ka pas mundësin për të bërë listat e hapura, e ka par mundësin për të bërë listat e hapura, listat dyllar, por Lulzim Basha, deri dje, ka qenë kryetari partisë demokratike dhe ka dashur që ti ketë në hyqëm të gjithë, si ushtarë, sepse partit, edhe Edi Rama, edhe Lulzim Basha, nuk dua një sistem pari fletë kotë, sepse dua një sistem të mbyllër që ti kenë deputetet si ushtarë, i ke pa deputetet Partisë Socialiste, nuk flasë në asnjë kanë frikë, sepse nëse i heqë nga listat e zgjedhë kryetari partisë, ministrat, e ke pa që janë bërë ministrat që mi qenë ushtarët Edi Ramës, drejtuës e institucionet, sepse i drejton këtu vetëm Edi Rama dhe gjithë të tjerë, pse? Sepse lidhet gjithçka nga vota. Sepse lidhet gjithçka nga sistemi zgjedhor. Se në qoftë se ata guxojnë të flasin dhe praktika ka treguar, kush ka fol i ka larguar. Pra, nuk i intereson Edi Ramës, as Lulzim Bashës nuk i intereson, sepse nuk i intereson, as vetë nuk del deputet nesër. Por këta bëjnë show dhe në qoftë se intereson, hajde tulen, profesion Lulzim Bashës, profesorët më sa i takon Partia Demokratike që jemi ne, më sa na takon ne. Partia Socialiste dhe të kemi një sistem, një komision të balancuar, që të rregullojmë të gjitha ato rekomandime të OSB të Odirit, që të kemi një palë zgjedhje të ndershme, të lira, dhe vetëm nga këtu fillon gjithçka, zhvillimi i Shqipërisë, zhvillimi i ekonomisë, mos praktisja e vendit nga të rritë që po ikin për ditë fillon nga vota, pse? Se në qovë se ti do ndikosh ndërgjegjen time me dhunë, me para, me gjitha mënyrat, atëherë ti nesë nuk pyet për mua, pra nuk ke një llogaritë dhënie si deputet dhe nuk do të di nëse ikin shqiptarët, nuk do të di nëse një qytetar nuk ka mundësi të marrë shërbim shëndetësor, që një familje nuk siguron dot të ardhurat, që një i ri nuk mund të shkojë të marrë arsimin cilësor. Ju thoni që Partia Socialiste ka një skem për të bllokuar reformën zgjedhore, se ajo nuk e do reformën zgjedhore. Nuk e do sepse intereson po ta doj. Në fundit thot që ishit ju sot që bllokua sot komisionin e posaçëm për reformën zgjedhore. Pyetja është, çfarë do të ndodhë tani me reformën? Po çfarë bllokum ne më? Ja, çfarë bllokum të vin? Dakor, unë kush punë e cakton kryetarin e reformës zgjedhore? Edi Rama. Unë e kupton se unë thjesht sill në këtë bisedë se çfarë thon ata zotë do të thotë. Ku ka shkuar? Jo, çështja është këtu, shqiptarët duan të dinë çfarë do ndodhi me reformën zgjedhore, si do të votojnë zgjedhjet e ardhshme, të cilat po vinë. Pra verën e vitit të ardhshëm shqiptarët do të votojnë. Pikërisht ne insistojmë që të kemi një komision të balancuar, që të marrim pjesë gjitha partitë politike, që të ndërtojmë një sistem zgjedhor më të mirin, më në fundit të shikojmë si e ka Kosova, Greqia, Italia, mos shpikim më, po të marrim një sistem që jep garanci që qytetarët të ketë garë, që qytetarët të ketë një garë, se ku ka garë, ka zhvillim, ku ka konkurencë, ka zhvillim, ku ka garë, ku ka transparencë, ka zhvillim. Pra, po kjo nuk i intereson se thash që në momentin e parë që nuk duhet i përsëris atë të bëjmë të kalojmë edhe në tema tjera. Pra Edi Ramës nuk i intereson sepse në çështë do të ketë një sistem zgjedhor, po them transparent, me garanci, me garë, Edi Ramë nuk e pyet kush më nesër. Sepse deputeti i merr votat vet dhe deputeti është më i përgjegjshëm për të shkuar nesër për të dhënë llogari përpara qytetarëve. Gjani, mendoni se me këtë aksion, me këtë strategji, ku fjala e parë është anormaliteti, mendoni se do të nxirrni diçka mbetemi te reforma zgjedhore? Shiko. Do të arrini diçka? Çfarë mendoni ju që mund bëjmë ne? Në një kohë që opozita nuk ka si të drejtë kushtetuese. I është heqë drejta për komisionet hetimore. I është drejta në parlament
për një interpelancë të zgjat, nuk merret një amendament që propozon një deputet apo një grup deputetësh merret në konsiderat mas 2 vitesh që i ka humb edhe efikasiteti i atij amendamenti. Kur nuk ke mundësi të kontrollosh asnjë institucion, pra elementi ose instrumenti kryesor opozitës për të kontrolluar qeverinë janë këto që thash unë, pra komisionet, interpelanca, seansa dëgjimore, kontrollet parlamentare në institucione, nuk të kontrollon, nuk të ke asnjë lloj mundësie. Çfarë na kanë votuar qytetarët ne? Ne na kanë votuar për të mbrojtë drejtat lirisë themelore të tyre, për të mbrojtë të drejtat të tyre që u shkelen për ditë, për të bërë diçka që shqiptarët mos na ikin, që shqiptarët kanë mundësi ta marrin shërbim shëndetësor, që kanë mundësi të rritë, të krijojnë një familje në vendin e tyre, jo të largohen, sepse nuk është e lehtë për një familje që të ikë i riu e reja nga shtëpia dhe të cilët rrugëve të Europës si në një kohë. Si tani reformës zgjedhore zotë. Në një kohë që mund ta ndërtojë jetën e tyre. Pra, kjo na ka detyruar. Nuk ka nisur me këmbën e mbar, që në mbledhjen e saj të parë, çfarë do ndodhi tani? Po kjo na ka detyruar që ne të marrim një vendim, sepse shiko, për veten tonë. Ju duhet di çfarë projektoni ju pra. Mbledhja e parë për veten tonë jemi komod. Po unë nuk jam komod se unë kam qenë i fundit i listës së Tiranës dhe kam marrë edhe 6000 vota. Kam qenë fund listës dhe unë kam qenë në sistem po them majoritar. Sepse kam qenë i fundit dhe njerëzit më kanë votuar duke e ditur që unë nuk fitoj, po fati i gjykatës kushtetuese që unë erdha këtu. Pra, çfarë projektoni ju zoti Dogjani me këtë parti që është skematike? Ne nuk kemi rrugë tjetër dhe ne do të bëjmë gjithçka për të rikthyer parlamentarizmin, do të bëjmë gjithçka për një reformë zgjedhore të drejtë që qytetarët shkojnë të votojnë. Me çdo kosto. Me çdo kosto ne do të normalitet nuk ka, ne do të shkojmë të gjitha format dhe metodat e mos bindje civile të gjitha format një sistem pra demokratik, do të përdorim gjithçka që të rikthehen të drejtat qytetarëve shqiptar. Do të bëjmë gjithçka që të kemi një sistem zgjedhor që votat mos vjedhet, që vota mos blihet, që kriminalet mos ndërhyjnë sot për të ose nesër apo dje siç kanë bërë për të diktuar që vota jote të shkojë për atë parti apo për këtë parti. E dini se këtu po instalohet një diktaturë, një regjim. Njerëzit kanë frikë të flasin dhe kanë gjetë rrugën, për mua kam thënë edhe herë tjera, jo rrugën më të lehtë, po më të vështirë për t'u larguar, se më e lehtë është për t'u përballë me regjimin se për t'u larguar e për t'ik rrugëve të botës e për të përfunduar shumë iniciativë përfundojnë në burgje, sepse shkojnë atje dhe nuk kanë mundësi, edhe përfundojnë në rrugët e krimit dhe përfundojnë në përburgje, disa vuni familje shqiptare. E di çfarë se sa të pasigurt janë qytetarët shqiptar. Okay. Janë të pasigurt edhe nga shteti i tyre. Po. Sepse ti i pasigurt nuk ke siguri juridike, ku nuk të hapet një derë, ku nuk zgjidhet një problem, ku nuk çat një hall, por edhe nga krimi. Mm-hmm. Ktu sundoni forti, ktu sundon banditi, ktu vriten me sniper e me burg vritën, pra këtu je i pasigur gjitha. Atëre, çfarë du të bëjë opozita? E qartë, aksioni opozitar, zoti Dogjani, është le themi, është përqëndruar edhe në parlament dhe në komisione, por edhe te krugica e shpresës. Ne do të shkojmë vetëm pak qase për të gjuar dhe fjallën e zotit Berisha dhe rikëthemi sërish. Miq! Denonconi! Çdo ditë Edi Ramën si kreu në organizatës kriminale qeveri dhe skapin e ti si një organizatë kriminale. Miq, më lejoni t'i jap një përshëndetje të përzemërt. Një njeriu të nderuar që është midis jush, një artisti të shquhur, zotin Medi Malka. Ka ardhë nga shtrati që të thotë dy fjalë para jush. Ndaj dhe leti japim fjallën Zotit Malkaj pa
pastaj të vazhdojmë në fjalimin tim. Faleminderit, doktor. Përzemërsisht. Ju falenderoj të gjithëve këtu për dashurinë që derdhët tek mua. Dua që të falenderoj në mënyrë të veçantë Atëre, vazhdon protestat u bimi në poshtë shtëpisë së Zotit Berisha, në atë që është cilësuar si rrugica e shpresës, dhe Zoti Berisha ja ka dhënë fjalën në artistit të mirë njohur Mehdi Malke, i cili po u drejtohet të gjithë pjesëmarrësve aty me një fjalim. Zoti Dogjani, keni shkuar çdo ditë pothuajse në këtë protest? Po, kam shkuar në këtë protest. Përse edhe? Dhe vazhdoj të shkoj dhe gjej rastin ti falenderoj dhe një mirënjohje për gjithë ata tre burra gra që vinë çdo natë. E protestojnë... Cili është perceptimi juaj, çdo ditë në këtë protest, teksa shikoni qytetarët, fjalimet që mbaje Zotin Berisha... Arrestimi i Sali Berishës, ose mbyllja e gojës Sali Berishës, është një mesazh për gjithë qytetarët shqiptarë. Është një mesazh që Edi Rama u dërgonë qytetarët shqiptarë kur unë mbyllë gojën e Sali Berishës, arrestoj Sali Berishën, imaginojë si çfarë mund bëjnë ndaj qytetarëve. Pra dhe këtë për mu është një mesaj shumë i keqë. Për faktin që po të shikosh procedurën se si është vepruar për arrestimin e Sali Berishës, unë e kam parë në dy këndoshtrime, edhe në këndoshtrimin procedurial, por edhe material, sepse unë jam avokat, kam punuar, jam jurist. Në rrafshin procedurial, këtu është shkelur procedura me dy këmbët për arrestimin e Sali Berishës. Sepse të merret një mas arresti ndaj lider të Partisë Demokratike, ndaj ish-kryeminist, ish-president të Republikës, nuk plotësohet asnjë kriter që kërkon procedura, sepse procedura është e qartë kur merret një masë sigurie të tillë. Pra kërkon që rrezikshmëria, flagranca, që mund të dëmtoj provat apo të shmanget hetimit. Asnjë nga këto nuk është... Pra kjo shkelja procedurale, në të materiale, nuk në është paraqitur asnjë provë, duke krijuar një precedent negativ, ku nuk shpërdorur asë në rast në Sajmir Tahirit, apo të Arben Ahmetit, apo të tjerve, pra është kërkuar prova dhe ne, si deputet, qytetarët, nuk janë bindur që ndaj Sali Berishës ka pas prova që kjo ka kryer një vepër penale të merret një masë sigurie tjelë. Pra, në të dy këndvështrimet, për mua, qoftë procedura, qoftë ana materiale, janë shkelur nga ana e... është mjaftueshëm funksionu, është mjaftueshëm reagimi juaj deri më tani ndaj asaj që po i bëhet liderit të opozitës? Shiko, nuk është mjaftueshëm, duhet të bëjmë më shumë. Okay. Sepse i është mbyllur goja opozitës, pra nuk është problemi si është mbyllur goja një individi. Pra këtu po i mbyllet goja qytetarëve, fjala e lirë. Po ju futet frika që shiko se përderisa mund të veprojë ndaj Sali Berishës kështu, imagjino se çfarë, dhe e di se çfarë ka nëpër burgje, e di se sa ka dhe të pafajshëm, e di se sa njerëz janë burgje që nuk duhet të jenë. Çfarë do të bëni ju si opozitë ndaj këtyre padrejtive që ju po i numëroni, Zoti Dogjani? Ne nuk mund marrim armët, ne fjalën kemi. 20 ditë në arrest shtëpi e Zoti Berisha, pak më pak atë le themi ditët e protestave. Pra, deri më tani protestat e rrugicës e Zotit Berisha, më tej çfarë? Shiko, ne fjalën kemi. Ne si opozitë, si deputet, kemi të drejtë bëjmë gjithë shka që në përmet fjales tonë të përcjeli mesajnë të qytetarët, të sensibilizojmë opinionin publik, të vëmë dini ndërkombëtarët që në Shqipëri po instalohet një diktaturë, që në Shqipëri po instalohet një regjim, që demokracia është drejtë fundit, që duke u instalu një regjim një diktaturë, që këtu vjedhet, që këtu ka një korupcion të jashtëzakonshëm, që përshka këtë këti korupcioni, që vjedhen parat e taksa paguzën shqiptare njerëz dikin për ditë. Në një kohë që ju e mbani mend shumë mirë kryeministri kur ishte kryetari i opozitës që përbetohej për shëndetësinë falas, përbetohej për pensionistët që sot nuk kanë mundësi të marrin ilaçe të vdesin nëpër shtëpia se s'ka kush se u kanë ikë fëmijët e tyre, që përbetohej për arsimin,
që përbetoj që po na ikin njerëz në atë kohë dhe sot Shqipëria s'ka ngel as 1 milion e gjys banor, që përbetoj për shëndetin dhe 400 milion euro janë vjedhën vetëm me koncesione, që vjedhën në për tendra të rrugëve, të sjellësave, kanalizimeve, gjithçka vjedhet tu. Dhe detyra jonë, kjo është, jo vetëm që ne të denancojmë, por edhe të paraqesim alternativën tonë se çfarë do të bëjmë nesër. Pastaj e kanë dorë qytetarët shqiptar për të reaguar, për të reaguar me protesta, për të reaguar me vot, për të, në fund fundit këto ka opozita, ama ne nuk mund të mbyllim as gojen, as syt, as vesht në një situatë të tillë në cilën ndodhet Shqipëria. Prandaj edhe jemi në këto kushte kemi marrë këtë vendim. E ju e dini shumë mirë se çfarë ka bërë Edi Rama vetëm për një antar të Këshillit të Qarkut të Fierit, që bllokoi procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Ju e dini shumë mirë se çfarë bën të përvjedhjen e votave, hap kutit ose largohu se kemi dalë në bulevard dhe u vranë në katër veta. Ne e quam atje. Pra ka shkak pasoi një vepër penale. Kush i çoi ato njerëz atje si mish për top? Pra, duke qenë në këto kushte, ne këtë vendosmëri, këtë vendim që kemi marrë, do ecim deri në fund. Po ku ndryshon mënyra, le të themi, ose strategjia juaj se deri më tani është, le të themi, është përqendruar vetëm te kjo rrugicë. Si do të vijojmë te mosbindja civile, zotë Gjani? Nuk është vetëm te kjo rrugicë. Ne po punojmë në të gjitha drejtimet, jo, te kjo rrugicë. Ne po shkojmë në parlament, pra nuk ka një normalitet, po nuk është gjë e vogël kjo. Mirë, okay, aksioni që ndërsa në parlament, ne kemi vendini gjithë ndërkombëtarët në lidhje me situatën që ndodhet. Dhe ato janë këtu sepse kanë ambasada dhe dinë. Dhe ndërkombëtarëve, unë personalisht ju bëj thirrje që ta shohin Shqipërinë siç shohin vendin e tyre. Të kërkojnë respektimin e drejtave lirëve themelore të njerëzve siç kërkojnë vendet e tyre. Të kërkojnë që të ketë një sistem zgjedhor dhe vota të jetë e lirë siç e kërkojnë vendet e tyre. Në fund fundit ata janë përfaqësues të vendit të tyre që duan që edhe Shqipëria të jetë në Bashkimin Evropian. Nuk mund të shkojë Shqipëria në Bashkimin Evropian kur vjedhet vota. Kur njerëzit nuk kanë bukë me hangër, ku qeveria drejtohet nga krimi, ku një drejtor apo një ministër apo një zëvendës ministër vendoset nga grupet kriminale. Zoti Dogjan, janë të gatshëm sot shqiptarët për protesta? Mbështetësit e Partisë Demokratike sot? Ne kudo që shkojmë, po i them me bindje të plot që ka një pakënaqësi të madhe popullore ndaj kësaj qeverie, sigurisht që njerëzit janë të frikur, pra kanë frikë, kjo është e vërtet, se kur bisedojmë, janë lodhur, frikë kanë nga kështë qeveri. Kështë pak najsi nuk përkthehet se kemë mbështetje për partinë tjetër, e shqira të si alternativë. Shiko, Partia Demokratike tashmo është e bashkuar, ne jemi bashkuar si grupë parlamentarë, dhe kjo ka patur një imazh shumë pozitiv të demokratët, të qytetarët, dhe unë jam i bindur që qofse ne do t'jemi në gjendje të bëjmë një sistem zgjedhor ku qytetarët votojnë lirë, që këtë du t'a kërkojmë të gjithë pa përjeshtim, edhe ju si medje, edhe ne si deputet. Çdo qytetar, se në fund funit, e treta e qytetarit jepet një herë në 4 vjet, ose një herë në 2 vjet, për pushtetin vendor, apo pushtetin qendror, jepet e drejta për të votuar, për atë që do se në fund funit, edhe për të shprej një pakënaqësi, për edhe një vot kundër. Qose ne do të arrijmë të kemi një sistem zgjedhor, për të cilën pikrisht po flasim, me garanci nesër dhe të ketë dhe garë, dhe të ketë dhe transparencë, dhe garantoj që kjo qeveri bie. Dhe unë besoj që do të bjerë. Zoti Dogjani, unë i falenderoj shumë që ishit në studion e A2 CNN për këtë intervistë bashkë. Falenderoj. Hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë me një tjetër intervistë.
Komisioni Reformës Zgjedhore dështoi të ulte palët për të diskutuar pasi opozita e bllokoi atë me argumentin se kërkoi ndryshimin e bashkëkryetarit Enkelejt Ali Beaj. Nga ana tjetër, i besuari Lulzim Bashës kërkoi ndihmën e Lindit Anikollës, ndërsa majoranca prelemëron demokratët që edhe ajo ka planet e saj për reformën zgjedhore. As reforma zgjedhore nuk e zmbrap si opozitën nga aksioni blokues në kuvënd, ku nuk lejo që jelene punimeve të komisionit të posashem. Të shumët në numër në bipopuluan salën e mbledhjes, duke mos u lënë as vend për të ulur deputetve antar të Parti Socialiste. Në karrikën e bashkëkryetarit socialist Damian Gjiknuri u ul Albana Vokshi, bashkëkryetari tjetër Enkelejt Ali Beaj as nuk u shfaq dhe Lindita Metaliaj e pati të lehtë t'ia bllokonte ulsën. Replikat me tonë të larta mes Flamur Nokës dhe Damian Gjiknurit u mundua t'i zbus Fatmir Mediu, i cili për disa qaste i solli buzëqeshjen deputetit socialist. Nga radhët e majorancës, ai që u lodh më shpejt nga të qëndruarit në këmbë ishte Blendi Klosi, duke braktisur i pari mbledhjen e paqelur ende. A zënë vendin mua? Mama ka dhënë vendin popullit me votën e tim për mendat. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Pasi nuk i bindi dot demokratët për të vijuar mbledhjen, bashkëkryetari socialist jashtë tregoi edhe dy anëtarët e komisionit, të cilët nuk i kishte parë. Zotin Bilbik Bashi nuk e kishin sjell. Edhe Ali Ben, siç duket, nuk e kanë lejuar të vijë. Nëse opozita nuk do bëhet pjesë, do gjenë në një mënyrë që reforma të shtyhet përpara. Moslejimin e zhvillimit të mbledhjes së komisionit, kreu i grupit parlamentar demokrat e argumenton me vendimin e majorancës për të mbajtur si bashkëkryetar të opozitës Enkelejt Ali Beaj kundër vullnetit të tyre. I dhan besimin për dy vite ta bënin reformën zgjedhore e mbajtën të bllokuar. Kan humbur besimin e atyre që i kanë mandatuar. Sot opozita nuk ka bllokuar komisionin e reformës zgjedhore. Është majoranca që ka bllokuar pjesëmarrjen e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore, sepse ka si qëllim të bllokojë reformën zgjedhore. Skenat e para për mes medias nga selia provizore e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, Enkelejt Ali Beaj i quajt i veprime të turpshme të demokratëve, ndërsa për të vijuar me komisionin e reformës zgjedhore, kërkoj ndimin e kryetares së kuvendit, Lindita Nikolla. Kryetarja e kuvendit, Zoja Nikolli, duhet të siguroj mbarvajtjen e procesit e për këtë, me instrumentat që ja kanë dorë, do duhet një orë e më parë të marrë masat. E dim mirë, e dim shumë mirë që shfaqje të tilla të shëmtuara janë në funksion të pushtetit e janë në funksion të kryeministrit. Skenat në kryesinë e kuvendit nga godina përballë kryeministrisë janë lexuar si një refuzim i opozitës për të përballur me argumenta me majorancën. Nëpërmjet një reagimi ministrja e Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali, paralajmëron Partinë Demokratike që të mos harrojë se Partia Socialiste nuk do t'i presë pafund, pasi ka dhe ajo idetë e saj për reformën zgjedhore. Bllokimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, Lulzim Basha e sesi pjesë të një komploti ku bën bashkë kryeministri Rama dhe deputetët opozitës që për javësh janë bërë pjesë e saj që i quajnë mosbindje civile brenda parlamentit. Basha pohon se kjo bëhet për të penguar hapjen e listave. Ai paralajmëroi dhe mbi një përpjekje të majorancës që thotë se synon të godas punën e SPAK. Ka një komplot duke nisur nga Edi Rama dhe Partia Socialiste, dhe të tjerë me cilët bëjnë sikur shahen ditën, por natën bëjnë pazaret, që mos ta keni listën e hapur. Që kandidatet për deputet të vazhdojnë të emrojnë kryetarët e partive. Dhe të jenë sipas emrimit nga ta, që të prodhohet parlament i ardhshëm. Që të vazhdojnë të jenë produkt i kryetarëve të partive dhe jo produkt i votës së lirë qytetarëve. Në funksion të komploti, natyrisht, krijohet ajo që quhet lojë me tym dhe pasqyra. Shfaqja sot e paraditës është një shfaqje e mirë koordinuar, si kundër shfaqja para dy ditëve më parë, e burrecëve që sulmuan zonjat deputete, për të hequr vëmendjen në këto çështje thelpsore për qytetarët shqiptarë. Tani që SPAK-u po fillon të godas pa ndëshkushmërinë historike të korrupsionit të kësaj qeverie, qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje, siç e thash, është provuar dikur
në Rumani, kur ishte njëti proces, për të kontroluar dhe goditur SPAK-un dhe reformën në drejtësi përmes një komisioni të ashtuquajtur të drejtave të njeriut që shkelen nga institucionet e drejtësisë. Dua të siguroj ata, spari publikun shqiptar, dhe s'dytin dhe ata që Partinë Demokratike do të kenë 100% në blok kundër një iniciative tillë. Do të vazhdojmë tjetër bisedë, sikurse e paralajmërova pak më herët, me mua në studio është zoti Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, deputeti i Parlamentit të Shqipërisë. Mirëseri zoti Mediu. Mirëseri. Kënaqësi të kemi në studio për zhvilluar këtë bisedë së bashku, një analizë të gjitha zhvillimeve politike. E nisim nga dita e sotme, por jo vetëm, edhe gjithçka ka ndodhur deri më tani. Tani fillimisht për sa i përket Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore, mblidhet pas gati një viti, por në tentativ për të mbledhur, por që asë nuk umbloth, zoti Mediu. Përse cilë ishte këndvështrimi juaj pas atyre që pam, që i pam teleshikuesit, i dhanë mediat, kishtë akuza për zënë e vëndi, kishtë akuza për skema, e tjere e tjere. Shiko, mendoj që është e rëndësishme që së parit hedhim dritë mbi thelbin se si është organizuar dhe ndërtuar Komisionin Reformës Zgjedhore për të kuptuar kush është roli i palëve. Komisioni Reformës Zgjedhore është arritur me marrëveshje ndërmjetësimin e OSB-s në vitin 2002. Qëllimi i Komisionit Bipartizan të Reformës Zgjedhore ka qenë një marrëdhënie ndërmjet pozitës dhe opozitës për të ecur së bashku në rrugën e ndryshimeve të nevojshme për të garantuar zgjedhje lira të ndershme. Dhe së dyti, përfaqësimi në këtë komision do të ishte gjithëpërfshirës sipas proporcionalitetit të partive politike në parlament për të ndara 50% majorancë, 50% opozitë. Për të ndalur lëvizjet e njëanshme të ndonjë subjekti politik për të bashkuar votat me njërën pjesë apo me tjetërën, ura që do të kenë bashkëkryetarën dy partitë më të mëdha që konsiderohen partitë që kanë deputetët më shumë në Kuvendin e Shqipërisë, duke i dhënë atyre të drejtën e vetës. E drejta e vetës ishte me qëllimin që në qoftë se një çështje që nuk arrinte konsensusin lëvizje në mënyrë të njëanshme në këto marrëdhënie pazarësh, atëherë bashkëkryetari jepte veten dhe kjo nuk mund të shkonte në Kuvendin e Shqipërisë për të miratuar në mënyrë të njëanshme, sepse Partia Socialiste i kishte 84 vota dhe asnjëherë nuk pranoi që ti përdorë 84 vota në atë kohë për reformën zgjedhore, se ky ishte edhe një nga kushtet dhe marrëveshjet që u nënshkrua nga zoti Berisha dhe zoti Nano në praninë të OSB-s. Dhe ka prodhuar ky lloj bashkëpunimi dy rotacione pushteti në vitin 2005 dhe në vitin 2013. Dhe marrëveshja më tepër ka qenë ndërmjet dy palëve, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, pavarësisht nga kontestimet që kanë pasur partitë e tjera. Që nga viti 2013, edhe sot ne nuk kemi reformë zgjedhore. Por unë dua të jem transparent, kësaj ka shërbyer dhe opozita në ekstremitetin e vet. Goditja e parë që ju dha pluralizmin politik, por edhe reformën zgjedhore, ishte marrëveshja 17 majit. Dakordësia ndërmjet Bashës edhe Ramës për të pasur si subjekt zgjedhor opozitar vetëm Partinë Demokratike, ishte një lloj idiotësie ekstreme politike, duke ngushtuar hapësirën e veprimit politik të gjithë subjekteve, sado të vogla të ishin, në shërbim të Partisë Demokratike. Dhe e cila, do thonë, kishte vazhduar dhe të funksiononte në këtë shërbim edhe po të marrë do në konsiderat vitin 2013. Votat që kanë prur Partitë Aleate, Partisë Demokratike, kanë qenë konsiderueshme për të shtuar mandatet në proces. Më tej pastaj, zoti Rama tentoi dhe bëri në kundërshtim me çdo lloj logjike të një vendi të NATO-s ndryshimin e kushtetutës. Dhe ndryshimin pastaj bëri edhe të kodit zgjedhor, ku zoti Basha dhe tjerët etiketuan atëre, do të thonë, korporata. Kjo korporata nuk ishte mkati atyre që shkuan, biles, po ju them që ata shkuan për interes vetin, por të reguan shumë më të mençur se ata që lanë mandatet, që ishte një veprim tjetër, do absurdi opozitës. Dhe ndryshimet që u bënë atë kohë të kushtetutës, pati një qëndrim edhe të leadershipit opozitës, që ne jemi dakord po të hapen listat, por me idenë që shiko, nuk do i hapi Rama, prandaj ne kshu e pengojmë. Dhe Rama bëri dhe ndryshimet zgjedhore ku hoqi përfundimisht mundësinë e koalicioneve të përzjera përpara zgjedhjeve, që është një cënim shumë i rëndë i pluralizmit politik dhe është tërësisht kundërparimi zgjedhjeve lira të ndershme. Tani jemi në fazën që po flasim, duke pas parasysh faktin që raporti i SBO-dit ka përcaktuar
probleme si që është intimidimi votuzve, blerja e votës, përdorimi administratës, përdorimi i aktivistit apo patronazhist që ka qenë atko e tjere tjere, kërkoj që të bëjë një reformë zgjedhore. Dhe u zgjodh dy bashkëkryetarë. Dhe në qoftë se nuk ka pasur e curi reforma zgjedhore, është përgjegjësi e drejt për drejt e dy bashkëkryetarëve për ta bërë transparente. Dy bashkëkryetarët vendosin një marrëdhënie të ngushtë me njëri tjetrin, duke harruar, don padyshim i zoti Gjiknuri e dinte se ku i takonte, por pjesa jon, sepse që të gjesh konsensus duhet të jetë konsensus i palës dhe bashkëkryetari i opozitës duhet gjende konsensusin me opozitën. Dhe të menjanuan tërësisht përfaqësuesit e tjerë, vendosën disa ekspert ekstra, të cilët kishin një autoritet më të lartë se sa ekspertët e partive politike, të cilët filtronin dhe binin parlament në Komisionin e Reformës Zgjedhore çfarë donin. Dhe pati 2-3 takime, por asnjë zhvillim konkret. Qartë. Zoti Basha, për të kuptuar se çka ka ndodhur, dua t'i them që një vit e gjysmë përpara, këto që thot zoti Basha sot unë i kam paraqitur si amendamente me shkrim në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Për një zonë zgjedhore, për garën e hapur e tjerë tjerë. Dhe unë debatin me zotin Basha kam pasë, jemi pjesë Partisë Demokratike, dhe dje dhe sot, se duhen hapur apo s'duhen hapur listat. Do ju pyes se përse e bën zoti Basha sot, këto po pak më vonë, pak të reforma dhe njërë. Sot, pra, ajo që po kërkojmë ne, është që komisioni bipartizan, në respektim të marveshjes që është arritur, dhe të mundësis për një proces të përbashkët, duhet pa tjetër që duhet ketë proporcionalitetin e përfajsimin nga opozita, dhe kryetari i opozitës, bashkryetari, duhet pa tjetër të ketë konsensusin e pjesës opozitare. E qartë. Në qoftë se nuk e ka konsensusin, minimalisht përfajsoj pjesën më të madhe. Nuk e di, unë biles kam propozuar që të vëmë të mblidhim gjithë deputetët e opozitës, dhe të votojmë, le të votojë zoti Ali Bej, mund të jetë ai më i miri. Dhe çështja është kjo. Po si mund të bëhet ky votim, zoti Medioni? Mbledhen deputetët e opozitës, siç kemi bërë ne 50 firma për ndryshuar zonën Ali Bej që kanë firmosur, mund bëhet ndryshe, mund bëhet me votim. Kush duhet të jetë bashkëkryetari i komisionit të reformës zgjedhore? Mund mos jetë asnjëri as tjetri, mund të jetë një figurë tjetër, sepse ajo që nuk kuptojmë ne, do të paktën deri tani, nuk është sa ekspert është bashkëkryetari. Çështja është sa konsensus realizon bashkëkryetari brenda opozitës. Se këtë ka ndorë bashkëkryetari. Përveç cilësisë ekspertizës elektorale, ka cilësin e negociatorit për konsensus me palën tjetër. Por në qofë se do të kërkoj me palën tjetër, duhet ta ketë me të vetët. Në qofë se nuk e ka me të vetët, nuk e ka besimin për të... E kuptova. Për më tepër që duhet jetë pa tjetër në peshen në proporcionale të deputetve që përfaqëson në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Pra, zoti Gjiknuri e ka konsensusin e partisë së tij, por... Absolutisht po. Zoti Ali Bej, kjo duhet provuar, thonë ju. E ka apo jo, zoti Ali Bej, zoti... Për ta pasur nuk e ka, për sa kohë është kërkuar që të ndryshoj. Zoti Mediu, ju jeni dhe akord me aksionin e sotëm të deputetve të opozitës të Partisë Demokratike të rithemelimit? Unë mendoj që deputetet e opozitës ishin përball detyrimit për të reaguar që të mos lejohet të krijohet një komision apo të funksionojë një komision i cili mund të krijojë dëme më të mëdha se ajo që shikojmë ne. Meraku që të paktën për interesin e Partisë Republikane, unë kam tek proporcionali lista e hapur. Interesi i opozitës te kalon më shumë se kaq. Në qoftë se për shkak të këtyre ne krijojmë momente të marrëdhënieve me majorancë të cilat shfrytëzohen për ndryshime që dëmtojnë demokracinë shqiptare. Unë nuk mendoj që Shqipëria duhet kthehet si Serbia. Nuk mendoj që duhet kthyer edhe si Turqia që të mund ndryshohet dhe kushtetuta për interesa të caktuara apo edhe si Rusia. Dhe këto janë merraqe konkrete sepse kur zoti Basha bën propozimin që thotë të zgjidhet presidenti nga populli, unë mendoj që duhet mendoja kemi zgjedhje apo jo në Shqipëri. Zoti Basha ka qenë i pari apo edhe nga ndër të parët që ka thënë që nuk kemi zgjedhje lira të ndershme. Dhe në qoftë se ne, do të thonë, i veshim autoritet ekzekutiv presidentit dhe pastaj nuk kemi proces të rregullt ligjor për të pasur një president që të jetë mbi palët, unë mendoj që demokracia shqiptare shkon drejt degradimit akoma më të masë sa kjo që është sot. Pra, edhe në qoftë se vendosit një raport me majorancën, pa gjetur një raport me veten, pyetja është si. Se zoti Basha thotë që këta janë kundër listave të hapura, Rama dhe opozita. Po mirë, po që kundër Rama dhe majoranca, si ndryshon zoti Basha sistemin? Përse mendoni se zoti Basha është rikthyer me këtë propozim? Jo, nuk ka qenë kthyer në njëra, i tani ka ardhë do me këtë, s'ka pasur një propozim për këtë çështje. Por përse pikërisht tani, si mendoni? Atëherë, ta them edhe një herë qartësisht. Problemi më i madh i çështjes zgjedhore ka ndodhur në vitin 2008, kur u bën ndryshimet kushtetuese.
ku nga një parlament i përfaqësuesve të popullit u kthye në një parlament i kryetarëve të partive. Zoti Basha e shumë tjerë kanë votuar. Të paktën një pjesë e jona në atë kohë se kemi pranuar, kemi abstenuar. Më tej pastaj, ajo që unë dua të them është që në 2011-ën, bashkë me kolegë të partive të tjera, ka qenë tryez edhe zoti Berisha, edhe zoti Rama, edhe zoti Meta, edhe zoti Gjinushi e tjerë, edhe zoti Milo. Ne kemi organizuar një tryez në thel për ndryshuar sistemin zgjedhor, për ta bërë më të hapur e tjera. Në 2011-ën, në mënyrë konsistente kemi kërkuar pranë zotit Basha si opozitë për të ndryshuar. Pse e kërkon tani? Sepse besoj që është një tezë që ngjall interes nga pikpamja politike. Kërkon po faktorizim që... zoti Basha? Po faktorizim për aq sa jemi gjithë secili, domthonë. Çështja është unë mendoj që ajo që tiem fare i hapur, për mua parlamenti duhet kthyer qytetarëve. Qytetarët duhet përcaktojnë me vot se do të thonë kush është deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Deputet në Kuvendin e Shqipërisë nuk është se sa i mirë je me kryetarin e partisë. Deputeti i Kuvendit të Shqipërisë është sa i drejtë je me ata që kanë votuar. Nëse votuesi nuk e votojnë fatmirëmediun nuk mund të jetë në parlament për shkak të marrëdhënies politike apo kush do tjetër. Pra duhet njerëz cilët krijojnë garë dhe krijojnë funksionalitet dhe përgjegjësi, përgjegjësi të parlamentit raport me votuesit. Dhe kjo duhet ndodhi patjetër. Kjo nuk mund, sidomos e djata mos lejoj që të ketë garë apo të ketë blerësim në bazë të garës gjithë secilit. Un kam edhe një pyetje për reformën dhe pastaj duhet kalojm pak edhe tek politika sociale që ka nisur viti 2024. Tani në mbledhjen e parë, pra ditën e sotme, nuk arrit asgjë zoti Mediu. Çfarë ndodh tani nëse vjen sërish kjo strategji e kësaj pjese të opozitës? Unë mendoj që opozita, jo vetëm kjo pjesë e opozitës, sepse un kam edhe nëse kam në një mendim ndryshe me zotin Basha, kjo nuk më bën që un mos diskutoj edhe me zotin Basha. Nëse kam mendim ndryshe me zotin Alibej, po janë shumë deputet të tjerë, cilët janë koleg. Un flas për qëndrime që nuk i kam planit personal, i kam të një plani politik dhe mendoj që si zoti Basha, edhe unë e gjithë tjerët ne duhet shikojmë se çfarë i intereson zgjedhjet lira të ndershme në radhë parë dhe opozitës së dyta. Pra duhet kemi një konsensus për atë që duan qytetarët dhe pastaj ta bijmë si një konsensus opozitar. Nëse nuk gjendet kjo zoti. Sepse po shikojmë rreth emrave. Prandaj ne propozuam edhe federatën për të dalë mbi emrat duke bashkuar rreth idesh. Fati politik i Lulzim Bashës, i Fatmirëmediut, e tjerëve, Berishë, e tjerë, është shumë herë më minor dhe më i pavlefshëm se sa fati politik i Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptarë. Në një vend që praktiset çdo ditë elementi kryesor për ta forcuar marrëdhënien është besimi tek ata për të marrë pjesë në proces dhe mundësia për të zgjedhur. Çfarë ka ndodhur që nga momenti që u bë publike atë ide zoti Mediu dhe deri më sot? Ka zhvillime, ne kemi bërë një, do të thonë, bazuar mbi atë platformën që paraqitëm, kemi një material më të koncentruar që kemi dhënë për mendim, për ta sjellë në një propozim, do të thonë, për çdo faktor politik, parlamentar dhe jo parlamentar, i cili, do të thonë, pavarësisht nga emri partisë që ka, e pranon dhe pastaj bëhet pjesë e këtij e kësaj marrëdhënie. Unë mendoj që duhet filluar sa më parë, pavarësisht sa janë subjektet cila duhet ulur për ndërtuar një nivel të komunikimit politik dhe parlamentar. Si ide e ka parë këtë dokument Partia Demokratike? Qof zoti Basha, qof zoti Berisha, grupimet e tyre? Propozimin tonë ne ja kemi përcjell zotit Berisha, zotit Meta, edhe zotit, zotit Basha ka kërkuar zotit Duka atëherë të ketë një kontakt me zotit Basha, por nuk ka qenë në Shqipëri, me sa di unë do të diskutojnë dhe rreth kësaj çështje dhe ajo që reagimi i tyre? Reagimi i të gjithëve ka qenë pozitiv. Pastaj kur vim te emrat kush duhet jetë, kush nuk duhet jetë. Për mua kjo duhet jetë gjithë përfshirëse. Pastaj njerëzit ose partitë politike nxjerrin veten vet për shkak qëndrimeve që mbajnë, se ka një klauzole gjithë kjo marrëdhënie që nuk duhet ketë marrëveshje të njëanshme me qeverinë pa pasur një marrëveshje opozitare. Pra nëse ti bën një marrëveshje me qeverinë, pastaj s'ka si ti jesh pjesë e një marrëveshje. Ju thatë që ka disa lëvizje, mendoni se do ketë një produkt konkret? Po besoj që po. Zoti Mediu. Nëse kemi mend kok duhet ketë. Nëse do vazhdojmë pastaj për të nxjerrë sytë njëri tjetrit nuk do të ketë. Donë nëse vazhdojmë kështu ne i bëjmë shërbim vetëm interesave të pushtetit. Ajo që unë mendoj që duhet ndodhi është që ne duhet ta ngrem nivelin e marrëdhënies parlamentare, një nivel politik, një nivel ndërkombëtar dhe një nivel me qytetarët edhe në strukturat poshtë. Dhe pasaj ka element tjerë që i shtohen për të bërë një politikë sa më efektive. Ajo që mendoj që është e domosdoshme në momentin që jemi është mos jemi vetëm reagues. Dhe sot kemi diskutuar me deputetë të tjerë dhe ka nevojë për një platformë. Jo se tha Basha se më pëlqen mua, apo e tha Bardhi si pëlqen Bashës apo e tjerë. Ajo që është rëndësishme kush është ajo që i intereson qytetarëve shqiptarë, sepse ka disa element të cilët janë detyrime kushtetuese për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese,
që ka të bëjë me votën e diasporës, që ka të bëjë me hersin, që komisioni ishte detyruar t'i trajtojë nga pikpamja ligjore, dhe unë mendoj që ne kemi bërë gjën më të mirë si deputet opozitës që nuk kemi vajt me idenë e votimin diasporës me atë që ka duam ne, po me atë që ka propozuar vetë Lëvizja për diasporën. Ka disa çështje të cilat absolutisht duhen trajtuar, por ajo që është më tepër sa kaq, është opozita ka detyrim për të përcaktuar rregullat, pavarësisht se qeveria do të bëjë çdo gjë. E vetmja mënyrë, në bindjen time, për të shmangur manipulimin, është pjesëmarrja masive në zgjedhje dhe mundësia për të rikthyer diaspora për të qenë pjesë e votimit dhe pjesë e garës. Me këtë situatë kontrolluar që kemi ne, me këtë ekonomi të dobët, me frikën e varfëris apo edhe të marrëdhënie tjera që do në detyron shteti, është e vështirë për të ndryshuar. Qofse ne nuk krijojmë një besim jo vetëm me idenë dhe me fjalën, por me pjesëmarrjen e njerëzve dhe mundësinë që mund të kenë për të bërë pjesë politikës dhe qeverisës, do të jetë shumë e vështirë. Dhe ju thatë është pjesëmarrja në zgjedhje dhe zgjedhjet janë vitin e ardhshëm, ditët kalojnë shpejt dhe ky është një vit shumë i rëndësishëm. Zoti Mediu, ju si kryetar i Partisë Republikane, një parti e djathtë tradicionalisht në aleancë me Partinë Demokratike. Në këto kushte, në këtë situatë ku është Partia Demokratike sot, dhe unë do t'i referojmë Partisë Demokratike të rithemelimit. Çfarë mbështesni ju? Ku e gjeni veten ju në aksionin opozitar të nisur nga grupimi i rithemelimit tek mosbindja civile? Rezistenca e saj në parlament dhe deri më sot tek protesta që zhvillohet çdo ditë poshtë shtëpisë së Zotit Berisha. Gjithë rastin edhe një herë të falenderoj Zotin Duka edhe Zotin Dule edhe kolegë tjerë partive të cilët do thonë janë përpjekur që të dalin jashtë këtij konteksti debatit brendshëm opozitarët i shikojnë gjitha si palë të vlefshme. Por ajo që unë dua të them është kaq, mosbindja civile, protestat janë element të funksionimit politik opozitar. Opozita duhet veprojë në disa plane. Duhet veprojë në planin parlamentar me një pozicion të qartë për të kthyer kushtetueshmërinë dhe funksionalitetin parlamentit, komisionet si etimore dhe komisionet reforme. Është kjo mënyra e duhur që ka zgjedhur? Po ju marr një moment. Anormaliteti? Po ju marr një moment do të reformën zgjedhore, sepse po dëgjoni duhet dëgjoni edhe palën tjetër. Domethënë, vjen keq do të thonë edhe gjuha që përdorin se nuk flasim as për dhia as për ciepër. Po të jemi ashtu të përdorim atë gjuhë se kanë përdorur ndonjëherë, nuk duhet ta përdor asnjë ministër, asnjë ministre e tjera. Do të flasim për deputet të Kuvendit të Shqipërisë që të paktën duhet të ketë një lloj etike në mënyrën se si i drejtohemi njëri tjetrit. Ajo që po ta shikosh palën tjetër është thotë që ne do veprojmë dhe pa ju. E vetmja mënyrë për të vepruar, dhe unë e thashë në konferencën e shtypit, është që të bësh një pazar. Dhe opozita nuk mund ta katandis veten që të jetë si pazari gjithgjallë. Se mos sot nesër provohet, sado justifikim që të kesh se të morin konsiderat diçka ose jo, produktin Edi Rama nuk e ka për opozitën. Okay. Produktin Edi Rama e ka për interesin e socialistëve apo dhe Komisionin e Reformës Zgjedhore. Pra duhet që do të thonë në gjykimin tim ne të kemi një debat sado të mos e pranojmë njëri tjetrin rreth ides si garantojmë zgjedhje lira të ndershme. Mund të ketë një diskutim të brendshëm pa parë se kush është kush, pa ose kush është i pari i bashkëkryetari. Kush janë propozimet që bie gjithë se cila palë në tryez, kush janë propozimet që pranohen, kush janë propozimet që përjashtohen, dhe pastaj t'ja servirim si marveshje palës tjetër. Pra duhet të ekzistoj debati? Pra jo, duhet të ekzistoj kuptimi i drejtë dhe marrëdhënia. Unë nuk besoj, çdo propozim që ka ardhur, qoftë nga Basha, qoftë që kemi quanë më përpara, dhe ajo e diasporës, apo dhe element tjerë, duhet të ketë një filtr në nivelin e ekspertëve, që të vini në nivel vendimarrje politike dhe brenda kësaj ne të vim themi ora këto janë të përbashkëta. Dhe mund mos jetë asnjëri as tjetri bashkëkryetar, mund të jetë dikush tjetër. S'ka rëndësi, pra nëse duam ta pranojmë demokracinë si sistem votimi, atëherë le të votojmë një herë me konsensus, po suarit konsensus një herë me 2/3, po se bëmë 2/3 me 50% plus një minimumi se kush do të jetë bashkëkryetari etj. Për Partinë Republikane nuk ka ndonjë rëndësi se kush është bashkëkryetari. Për Partinë Republikane rëndësi ka që të ketë një proces zgjedhor i cili garanton zgjedhje lira të ndershme. Në qartë. Dhe në këtë pikpamje un kam bindjen time më përpara se si nuk është për jashtë modestie, por kjo çështja e një sistemi proporcional kombëtar me një zonë, me lista të hapura është një çështje e një diskutimi të vjetër. Dhe nuk po shpikim në gjë. E ka bërë Kosova në mënyrën më të mirë të mundshme. Por un prapë ruaj rezervën sot se po i mëshon më fort Zoti Basha, në fakt. Po, tashti, çdo gjë fillon, ka një fillim të mirë dhe inshallah, problemi është ky që unë prap kam një rezervë në raport me veten time. Sepse në analizën që duhet bërë me pluset dhe minuset e një sistemi, vlen që të dëgjohen të gjithë. Donë, dhe në qofë se në këtë analizë
Do të ketë një gjë që është më e mirë propozitën. Pavarësisht se mund të krijojë një dëm për Partinë Republikane, duhet pranuar ajo që është propozitën. Se Partia Republikane nuk ka marrëdhënie tjetër përveç se marrëdhënies me opozitën, apo jo? Qartë. Qose Partia Republikane do bëjë marrëveshje me qeverinë, e ke më kollaj unë zoti Duka, Dulja e tjerë don që mund të bëjë marrëveshje me qeverinë, pse duhet ta bëj bash? Po ne kemi vendosur që jemi në opozitë. Nuk kemi vendosur që të veprojmë në mënyrë të njëjtshme, kemi vepruar në mënyrë të përbashkët. Zoti Mediu, protesta që zhvillohet çdo ditë poshtë shtëpisë së zotit Berisha, sipas gjithë atyre të cilët janë mbështetës së zotit Berisha që i kemi patur edhe në studio në Përbizeta, thonë që kjo nuk është një, sigurisht është një le të themi një protestë u bim mbështetës për zotin Berisha, por është një protestë kundër kapjes së qeverisë, kundër aferave korruptive, kundër ekonomisë së dobët etj etj. E keni parë tutës ndonjëherë të shkoni në këtë protestë? Jo, nuk kam shkuar në këtë protest, do thënë, për të qenë fare transparentës për faktin, sepse unë jam gjithmonë subjektiv në trajtimin e kësaj çështje edhe për shkak të një problemi në raportin që unë përballem sot. E kam vendosur që përballen për çështje gjyqësore ta kem në atë institucionin e gjykatës në mënyrë të përjashtme atje, për të krijuar bindjen për të vërtetën dhe të pavërtetën, do thënë për ligjshmërinë apo paligjshmërinë e veprimit të prokurorisë apo të gjykatës. Kjo është rruga që unë kam zgjedhur. Çështja është që unë mendoj ajo që i vlen më shumë kujdo individi në opozitë është që ne të dalim qoftë nga rruga, qoftë nga parlamenti, të lidhim me njerëzit kudo që janë në gjithë territorin e Shqipërisë. Bashkëbisedimin ne nuk mund ta kemi në lloj deklamimi. Për gjithë ato që thon kolegët e mi, të cilat mund të jenë 100% të drejta, duhet bërë të kuptueshme për qytetarët. Për t'i bërë të kuptueshme për qytetarët nuk është tu deklarohesh, është për diskutuar, për t'i bërë që të kuptojnë që kjo është një gjë që vlen dhe për jetën e tyre, edhe për Shqipërinë. Qofse s'ka respektim kushtetutë, cënohen interesat jo vetëm të opozitës, por dhe të shqiptarëve. Në qofse nuk ka një ekonomi të lirë, Shqipëria nuk ka mundësi të eci përpara. Në qofse shkatërrohet familja, Shqipëria nuk mund të ketë ardhmë. Në qofse Shqipëria siqet dhe ajo vlerë e dhe interes që ka për historinë dhe traditën e saj, ne jemi kthemi në një vend pa njerëz dhe pa identitet. Pra ka shumë çështje me të cilat mund t'i trajtojë opozita në mënyrë të qartë me qytetarët për t'i bërë bashkëtar. Me sa mbaj mend unë, që në vitet 90 kur kemi filluar, 91 që filluan të merreshim me politikë, ne shkonim fshat me fshat. Në atë ignorancën tonë të dijes politike të asaj kohe, duke biseduar me njerëz që shkojnë me deputetët, po, sot zoti atëherë kishte shumë punëtor, kurse sot ka shumë lider. Ky është ndryshimi. Donc sot ka shumë lider. Çështja është kush janë punëtor të devotshëm për të folur me njerëzit. Dhe të mos mendojmë që ne dim t'i themi njerëzve çka duhet, por duhet të kuptojmë që edhe njerëzit din shumë më mirë se ne se kush është halli i tyre dhe ndonjëherë se kush është zgjidhja. Kam edhe një pyetje për aksionin opozitar. Mosbindja civile, protestat, greva, në çfarë do lloj forme që do të jetë kjo mosbindje civile? Çfarë do të sjell sipas jush? Padyshim që është Shqipëria sot. Krijon një sensibilizim të opinionit publik, por un prapë kthehem historisë. Nga viti 2001 deri në 2005, unë mendoj që ne kemi kryer një aktivitet opozitar jashtëzakonisht pozitiv. E para, çfarë bëmë ne? Ne ndërtuam një koalicion politik, këtë që kërkojmë dhe ne sot, bërja emrin si duash. E dyta, ndërtuam një marrëdhënie të qëndrueshme me faktorin ndërkombëtar, i cili ishte mosbesues me opozitën edhe për sa i përket zgjedhjeve. Ndërtuam një kompromis për të arritur një reformë zgjedhore për zgjedhjet lira të ndershme mbas zgjedhjeve 2001-shit. Pastaj zhvilluam një platformë politike të pozicionit opozitar me nismën Shqipëria në udhkryq, por jo duke vetëm folur, por duke dëgjuar dhe zënë qytetarëve në çdo pjesë të Shqipërisë. Ndërtuam protestën atkohon që se kujtohet Nano Ik, e cila u kthye në një protestë masive popullore. Dhe më tej pastaj krijuam edhe tash të qytetin Kop ku erdhi zoti Bashë e ca të tjerë, jo për shkak se kishin një kontribut politik, po për zgjodhën si figura të cilët kishin ndonjë një kualifikim tjetër e tjerë. Pra, kjo është një gjë që ne duhet ta kthejmë në një kualitet tjetër. Dhe po, pastaj në realitetin politik sot, se ju gjithmonë i referoni të kaluarës. Po çka që është bërë atëherë që nuk bëhet tani? Politikan prej shumë vitesh në le të themi në skenën politike. Në realitetin e sotëm çfarë do të sjell? Po më ndjeni, më ndjeni domethënë që ta përsëris, po unë nuk kuptoj pse atëherë bëhet dhe tani nuk bëhet. Pse, ndoshta atëherë kishim më tepër idealizëm, kurse tani ka më tepër pragmatizëm. Jo, nuk pragmatism. Para gjykoj, thjesht. Do të thotë atë kohë pushteti ka tentuar ta shpjegoni edhe një herë çfarë do të thjellë kjo e sotme, se e that shumë atere, shkur un, dhe ju rikthyet të kaluarës. Jo, e thash të kaluarën për të parë se si mund të veprojmë sot. Okej. Okay. Pra sot le të ketë mosbindje civile dhe protesta, por nuk duhet të harruar një gjë tjetër që ne kemi nevojë
për të komunikuar me qytetarët, për të folur me ta dhe për t'i bërë ata të flasin të bëjnë bashkëkuptar. Kemi nevojë që t'i japim atyre të kuptojnë që kjo nuk është një lëvizje për të prur disa individ që janë leadershipin e opozitës në qeverisje, por është për të krijuar një shtet funksional që i shërben interesave të tyre. Kemi nevojë të kuptojmë dhe të mësojmë edhe nga vendet fqinj apo vendet e tjera se si e kanë thyer të lloj situate me të majtën. Dhe Italia është ndoshta një shembull tipik se si është formuar koalicioni, si kanë vajtur marrëdhënie politike elektorale, për të shkuar pastaj tek ajo që un e kam bindje, është një hap i opozitës. Dhe liderët e opozitës janë ata që lidhen me njerëzit. Nuk janë ata që flasin dhe vetëm don përfshit gjithë që jemi ne. Ne kemi filluar flasim vetëm nga ekrani, flasim vetëm parlament dhe nuk dim kush është ndjesia e qytetarit. Dhe duhet me i përfshi dhe ideja e federatës kishte edhe dy elementë tjerë që ndoshta janë lënë jashtë vëmendjes. Njëra ishte mbledhja e gjithë deputetëve të opozitës, don në mënyrë periodike, më fal, të gjithë ish qeveritarëve, deputetëve dhe kryetarëve të bashkive dhe krijimi i senati me figurat vjetra të pjekura politike të opozitës, por dhe figurat të reja të artit, shkencës dhe të kulturës. Në fund unë dua opinionin tuaj, komentin tuaj edhe për një deklaratë sot me të Zotit Basha në konferencën për shtyp, ku ndër të tjera ka thënë se Partia Demokratike ditën e hënë do të depozitojë një amendament ku nga buxheti i shtetit që u miratuar për 4 minuta ka thënë Zoti Basha kërkohet që të alokohet Kosovës si ndihmë ekonomike rreth 50 milion euro, në mos e gaboj, 5 miliard lek, 50 milion euro. Nuk e di nëse jam e saktë me shifra, por e dëgjojmë edhe një herë Zotin Basha dhe pastaj një koment nga ju Zotin Ediu. Ekspertët ekonomik të Partisë Demokratike kanë hartuar një amendament të plot në përputhje me informacionin e disponueshëm mbi buxhetin e vitit 2024 dhe është plotësisht e mundshme, plotësisht e arsyeshme, pa cënuar asnjë interes tjetër që ky amendament të adoptohet nga Kuvendi i Shqipërisë me vot unanime, do të thoja, dhe Shqipëria të vendos një rregull për cilin kam bindje se do të jetë i përvitshëm të kontributit me ndihmë ushtarake Republikës së Kosovës. Si fillim, ky amendament që do të depozitohet ditën e hënë do të kërkoj alokimin e 50 milion eurove, 5 miliard lek të reja nga buxheti prej 7 miliard eurosh si ndihmë ushtarake për Republikën e Kosovës. Natyrisht, do kemi mundësinë ta diskutojmë detaje, kur them ndihmë ushtarake nuk kam parasysh pajisjet vjetra të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe as koston e trajnimit në Akademinë e Forcave të Armatosura, kam parasysh financa në dispozicion të autoriteteve të Kosovës që do t'i përdorin në diskrecionin e tyre, sigurisht në bashkëpunim me aleatët e tjerë strategjik, për të përforcuar kapacitetet e tyre mbrojtëse. Jemi sërish me Zotin Ediu, për një koment të fundit Zotin Ediu, atëre, përse kjo kërkesë e Bashës? Është e bukur ta dëgjosh, por unë mendoj që jemi vend antar i NATO-s. Si vend antar i NATO-s, raportet e ndihmës ushtarake apo dhe financiare ushtarake ka disa procedura që ndiqen. Ka disa procedura të vettingut e tjera që vlejnë apo s'vlejnë ta bësh. Dhe unë mendoj që ndihma më e madhe që mund t'japi Shqipëria është forcoj veten e vet. Pra të rritet buxheti i mbrojtjes i Shqipërisë, që t'i ketë të gjitha kapacitetet ushtarake si vend antar i NATO-s dhe operacionale, por në një moment caktuar konflikti të jetë gatshme për të mbështetur. E dyta është që shumë e rëndësishme si vendantar i NATO-s është zgjerojmë dimensionin ton politik në NATO, në raport me Kosovën, për antarësimin e Kosovës edhe për një marrëdhënie më të afërt Kosovës me NATO. Po ashtu shumë e rëndësishme që ndërtojmë një dimension rajonal në qoftë ekonomik, qoftë edhe ushtarak, në mbështetje të eliminimit të konflikteve. Por ka edhe një gjë tjetër që besoj është çështje jo ekspertësh ekonomik, po politike, do të thonë sidomos politikës jashtme. Shqipëria duhet të ketë gjithmonë kujdes me veprimet që bën, sepse interpretimet e tyre mund të shkojnë në dëm të interesave të Kosovës. Shqipëria nuk mund të shkojë tek ideja që shikoj po nxit një çështje që ka të bëjë me konflikte ushtarake të tjera, të paktën bindjen time. Prandaj unë mendoj që ka ardhur koha që
ta lëm Kosovën se dim mirë Kosova se duhet bërë me Kosovën. 50 milion euro ndim, do të ishte një dëm? 50 milion euro ndim është afërsisht 1/4 e bugjetit Ministrisë Mbrojtjes. Unë nuk e di sa e ka bugjetin e investime sot Ministrisë Mbrojtjes duhet ta shikoj, por do të thënë, di dhe t'ju them që Ministrisë Mbrojtjes ka nevoja të tjerë zakonë, jo 50 milion, po shumë më tepër të rritur kapacitetet veta operacionale. Kosova e ka bërë planifikimin e vetë, e ka partneritetin e vetë, ka mundësit e mbështetive ushtarake e tjera, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo nga vende e tjera partnere. Ajo që duhet bëjmë ne është forcojmë nivellet tona operacionale. Duke bërë këtë ne kemi ndihmuar Kosovën se kemi rritur deterancën ushtarake të paktën në rajon në mbështetjet e Kosovës. Por duhet të them edhe një herë, shumë e rëndësishme është që çdo deklaratë që vjen nga Kosova, për Kosovën duhet të jetë e mirë studiuar që të mos ketë efekt bumerang. Dhe shumë e rëndësishme që në situatën konfliktuale që ka sot rajoni Ballkanit, deklaratat e politikanëve duhet të jenë sa më të qarta dhe sa më të kursyera raport me Kosovën. Kosova e ka kryeministrin. Kosova e ka qeverinë, e ka ministrin e mbrojtjes etj etj. Ata dinë se si komunikojnë edhe me qeverinë shqiptare dhe nuk besoj që kanë komunikuar as me Fatmir Mediun, as me Lulzim Bashën se i duan 50 milion euro. Donë e dinë se kush është mënyra e kanalizimit të mbështetjes etj etj. Natyrisht që duke e thash edhe njëherë dhe po e mbyll këtu, duket bukur, por bukuritë tilla do të janë një lloj patriotizmi, por që mund të kenë edhe pasojat cilat vijnë në dëm të interesave të Shqipërisë, të Kosovës, Shqipërisë vendantare NATO-s dhe Kosovës për sa i përket shmangjes konflikteve. Sotim me ju, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve. Serbët e Kosovës janë organizuar masivisht për të firmosur peticionet për largimin e kryetarëve shqiptar dhe në Zveçan dhe Zubin Potok. Organizatorët pretendojnë se i kanë mbledhur në shkrimet e nevojshme, madje edhe më shumë saq. Kjo radhë gjatë është mbledhur vetëm për të vendosur një firmë. Kështu nisi peticioni i komunitetit serb për shkarkimin e kryetarit të komunës së Zveçanit Ilir Peci, që mori mandatin në zgjedhjet shumë të kundërshtuara të prillit të kaluar. Darko Vukashinovic, organizatori i peticionit, tha se qytetarët janë përgjigjur thirrjes së tij duke marrë pjesë në mënyrë masive në nënshkrimin e dokumentit. Ai shprehu bindje të plotë se do të sigurohen 1411 firmat e nevojshme për shkarkimin e kryetarit. Ftoj të gjithë qytetarët e Zveçanit që do dalin në numër sa më të madh për të shkarkuar kryetarin e palishëm të komunës së Zveçanit. Shpresoj se do ta përmbushim numrin e nevojshëm nga 7052 votues sa kemi në Zveçan, na duhen 20%, përkatësisht 1411. Pres që zveçanasit të përmbyllin këto që e kemi filluar dhe ta largojnë uzurpatorin e komunës. I njëjti skenar është parë edhe në Zubin Potok, ku qytetarët e Kosovës nga komuniteti serb nisën peticionin për shkarkimin e kryetarit atje. Organizatorët pretenduan se do t'i siguroj 1.347 firmat e nevojshme, madje edhe më shumë se aq. Ndërkohë të martën nisën peticionat për shkarkimin e kryetarëve shqiptar edhe në Mitrovicën e Veriut dhe Leposaviq. Pas mbledhjes së firmave, ato do të verifikohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe më pas do të kalohet me shkarkimin e tyre. Më pas, presidenti Avjosa Osmani do të caktoj datën për zgjedhje në 4 komunat veriore të Kosovës. Italia mbeti partneri më i madh tregtar i Shqipërisë gjatë vitit të shkuar. Kina zhvendosi me një pozicion turqin duke u renditur e dyta për volumin më të madh tregtar gjatë 2023. Ndërkohë, Kosova dhe Shqipëria u larguan nga njëra tjetra gjatë vitit të shkuar të paktën në drejtim të shkëmbimeve tregtare. Italia është vendi me të cilin Shqipëria shkëmbeu më shumë mallra gjatë vitit të shkuar. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në shtetin fqinj shitëm mallra me vlerë 189 miliard lek dhe importuam disi më shumë në vlerën e gati 198.8 miliard lekve. Që prej pandemis, Italia është kthyer në partnerin kryesor të Shqipërisë dhe kjo pozitë sa vjen dhe po konsolidohet. Është afërsia gjeografike arsye kryesore e kësaj marrëdhënie, por edhe ngjashmëritë kulturore. Na jep më shumë shpresë për rritje të mëtejshme, por kjo rritje duhet të mbështetet nga politika fiskale dhe ekonomike koherente. Pavarësisht distancës gjeografike, Kina zhvendosi me një pozicion turqin, duke u shndërruar në partnerin e dytë tregtar të Shqipërisë gjatë 2023-shit. Me shtetin e dytë më të fuqishëm ekonomik në botë, u shkëmbyen mallra në vlerën e 103.8 miliard lekëve.
Kjo kryesisht si pasojë e zgjerimit të importeve që për harkun e 12 muajve kapën shifrën e gati 94 miliard lekëve. Është normale që pjesën e humbur nga dy fuqiret e nis të vaja ekonomike, Rusia po jo më pak edhe Ukraina duhet ta zënë zhvendet cilët në distancë gjeografike janë më larg, por që fuqinë ekonomike dhe janë relativisht forta në prodhim. Kosova dhe Shqipëria u larguan nga njëra tjetra gjatë vitit të shkuar të paktën në një drejtim, atë të shkëmbimeve tregtare. Në total, eksportet kapën vlerën e më pak se 41 miliard lekëve, ndërsa importet 11.8 miliard. Krahasuar me 2022-shin, shkëmbimet tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës u tkurrën me 1.3 miliard lekë, por duke mbetur gjithsesi mbi nivelet e para pandemisë. Është një problem i madh nëse ka ligje të caktuara apo pengesa ligjore që nuk e lejojnë në këtë bashkëpunim me Kosovën, sepse në të paktën në gjykimin tim ne me Kosovën duhet jemi si një vend, në paktën aspektin ekonomik, që do të thotë që çdo gjë që ndodh në Shqipëri mund të ndodhë edhe në Kosovë, dhe t'i bëjmë gjërat sa më të lehta dhe në farë mënyrë ajo kufiri që ne kemi të jetë thjesht një kufi që ekziston aty, sepse si thua, jemi të detyruar ta kemi këtë kufi. Të dhënat nga Instat tregojnë se gjatë vitit të shkuar, shkëmbimet tregtare me vendet e Bashkimit Evropian zum 57.9% të totalit. Kërkesa do të vijojë tjetër lart, por kushtet e dhënjes së kredive do të shtrëngohen. Është ky paralajmërimi i Bankës së Shqipërisë veçanërisht për ata që duan të marrin hua për të bler shtëpi. Shqiptarët do ta kenë më të vështirë të marrin kredi këtë vit. Banka e Shqipërisë parashikon se kushtet nga institucionet financiare do të shtrëngohen, e kundërta pritet të ndodhë për bizneset. Në tremujorin e parë të vitit 2024, standardet e kreditimit priten të lehtësohen disi në segmentin e biznesit të vogël e të mesëm, si dhe në kredit levruar me qëllim financimin e investimeve. Standardet e kreditimit për individet priten të shtrëngohen disi në tremujorin e parë të vitit 2024, kryesisht në kredit për blerjen e banesave. Nga ana tjetër, në vrojtimin e fundit të aktivitetit kreditues, Banka Qendrore vlerëson se kërkesa për huamarrje do të vijojë të jetë lartë, veçanërisht në muajt e parë të vitit. Në tremujorin e parë të vitit 2024, bankat presin që kërkesat për kredit të jenë sërish të larta, si në financimet e konsumit, ashtu edhe në blerjen e banesave. Kërkesa për kredi e bizneseve pritet të vijojë lartë, si në financimin e investimeve, ashtu edhe në mbulimin e nevojave për likuiditete. Në raportin e publikuar, Banka e Shqipërisë tregon edhe njëri ndër shkaqet kryesore të uljes së ndjeshme të nivelit të kredive të këqija gjatë vitit të shkuar. Raporti më i lartë i kredive të refuzuara në këtë tremujor u nxit kryesisht nga faktorët që reflektonin historikun e kreditit për individet, të tillë si historiku i marrëdhënieve me bankën dhe i regjistrit të kredive. Shkalla e miratimit të kredive për bizneset u raportua më ulët në tremujorin e katërt. Veç kushteve, qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar pritet të përballen këtë vit me shtrenjtim të kësteve të kredisë për shkak të rritjes së normave të interesit të bonove të thesarit 12 mujore. Me ftojen e motit javën e ardhshme pritet të shtohen edhe rastet me grip, kurba e infeksioneve po shkon drejt pragut epidemisë duke kaluar shifrën e 15.000 rasteve në javë. Mjekët flasin për situatën që sipas tyre është e zakont për dimrin, ndaj për fëmijët dhe të moshuarit rekomandohet një kujdes i shtuar. Moti i acartë që do të mbërthejë Shqipërinë për 5 ditët e ardhshme, pritet të rëndojë edhe situatën gripale në vend. Kurba infektimeve nga gripi A H1N1 dhe ai tipit B po rritet në mbi 15.000 raste në javë. Mjekët flasin për dominim të tij në këtë periudhë, por edhe rrezik për mbivendosje me viruset e tjerë respirator në qarkullim. Ato që qarkullojnë, pak të qarkullojnë dhe në botë, janë gripi, covidi dhe dediku RSV-ja. Dhe frika të më thënë e periudës pas pandemisë, kjo ka qenë që mos bëheshe një triple pandemi, dhe më thënë një pandemi treshe, si të e quin to, që tjetë grip, RSV edhe COVID-19. Një thëtë, situata nuk është duket alarmante. Rritja e mundshmërisë nga infeksionet respiratore ka shtuar urgjencat spitalore, si në moshat pediatrike, ashtu edhe tek të rriturit. Edhe pse jemi drejt pragut e epidemisë së gripit, mjekët nuk e cilësojnë një situatë pazakont, krahasuar me vitet e tjera. Ndërkohë në shumë shtete është konfirmuar qarkullimi edhe i variantit të J në një të koronavirusit. Përjashtim nuk mund të bëj as vendi ynë,
edhe pse ende nuk ka konfirmim zyrtar. Mikrobiologu Andi Koraqi thotë se shenjat e këtij nën varianti janë të ngjashme me gripin. Jo në njëshi, duke qenë që ka një paratë më të lartë, duke dhe vëmendja e këtyre agjensive, pra CDC-s, SDC-s dhe OBSH-s, është shtuar në faktin se si do evoluoj. Dhe është vëmendja është përqendruar këtu se është domethënë variantet e tjera janë zvendosur pothuajse të gjithë me jo njëshin. Po deri tash akoma nuk ka asnjë evidencë që ka sëmundshmëri më të lartë. Plus kësaj, më thënë, është edhe nga pikpamja klinike, është shumë e zorshme që të dalohet nga gripi. Si pas buletinit javor të Institutit të Shëndetit Publik, Tirana dhe Gjirokastra kryesojnë në rang vëndi për numrin më të lartë të rasteve me grip dhe infekcioneve respiratore. Ndërkohë deri tani, është konfirmuar një viktim nga gripi stinës. Dhe këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites, në jam më pas në orë 20 do tjetë ditari Kosova. Ndërsa për zhvillimet në fundit në ndiqni në faqen tonë të internetit @2cnn.com. Bashkëdhemi këtu natën e mirë.